بسم الله. مستر ديكور، شوش بضو؟ أولاد أولاد ياش قاوي بقى كو ميكانيكي بقى و ميكانيكو لاك تعمل ثون كوردون لاك لاك لايف يومون لاكس يبقى الله يدعي اليوم ايش شوي تامار دور دي Dhe ma veç mos përshëndetje për këtë, përshëndetje chati. Ej, s'po dia më ardh me xhep, unë s'dia s'ku kem shpinë më burr. Hajde dikush bre, të shkojmë këtu kështu bashk. Ku je lak, vizmar me xhep tani? Te ngrosh na kuqe. Hajde, hajde, s'e marr më në bujtim. Përshëndetje chati, përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në vazhdimin e radhës se ne këtu prapë me dardin. Dhe ma veç pak mos fali. Jeni apet me dardin, me një live stream tjetër në serverin e ri që kemi ndrush, besojmë që kemi menajt këtë server. Sa ma shumë që të është të mundshme. Po ta shikojmë ta shkar du të ndodhë. Për momentin gjithë shka është në regull. Nuk e di a ka nëjë polic se nëjë sen. Halas pas kemi polic, 35 veta veç të kënë server. E pas kemi një mekanik. A i shkja? Ku shkja e? Po ala, kuni. Ku shkja e? Pët, lejtë është ne. Se vi kërë vishë marrë me këtë. Dërtan. Hajde. Hajde se kom kirin tem, shkoj të Djema sa e nalë a live në Twitch i këmbo një 3 ura nej e direkt u rasak nej. Qësh? Lëjt, lëjt marrë për vejnë. Aha, unë e këmë e mërë të tenë. Ose këmë të ki karakter. Po, mërë që të bëmë vejmë. Hade. Qëto mërë e lakë ti edhe hadë shkojnë. Hade rënë shkojnë me kërë. Oh! Prash leo ja. What? Server shooting down. Ej! Kirin e kum pas jasht lak me 5 kot krakira në të, ej! Po e dhjo ma, edhe unë. A na met kiri jasht asha? Pa, pa. Shka bo ma me server? Kirin i pound. O kam interesojnë kot krakira të i zemër. A thu që ndodhi mërë? Jo mërë serveri u nalë krejt? U krejt, u krejt. A i sigurët? Server krejt, që t'ing da. E tash a mund është me ju, a? Fak. O mërë për ju. Po është zhëtën e t'u një servera? Po, i që t'ja kujtë të dhe imi t'u një qële për. A? Hajt? A thu? O, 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 a. Me pakon? Hina, hina, o, o, ne hina. Me pakon? Qati që një kontë më prit, e këshit bo like streamin, veç 200 veta. Kjo, të ardhëm në shumë atë një krejt bo. O, janë, mi pashin zerë. Kom pas vesta. Kujtë me këtë krakera, se këtë krakera i blejmë. A më nëshme blejmë këtë krakera? Në më përshme të një gangi blejmë, po... A, gengu ishët këtë krakera ta? Zdi, holo, zdi, po do, mi blejmë të një kërë sigur. Ja, për pali dhe mi shiti dikush këtë krakera, s'pa në është A këtë dujtë e vanila. A këtë dujtë në të hajstarë kërë për e ka një restartë që në këtë e kema. E di, po a ti këtë e ke parë në duke të kërë për e kështë, a? Pa, jo, e një staffe për e kam bërdeke. Ta shëta gengu jonë i konë që mund në bëjnë. Qëka i ka gengu jonë? O, di qëka mund në bëjnë. A, okej. Ka dujtë qëka për. Okej, ta shë këshyri. Ku je vit Ani, po vitë marrë e shkojnë shronë, zbaki në dherim kjerë të nuk. Ate, mërëm një edhe muve. Ku jeti? Ndërtovë, ka Allah, ape. Ani, për t'i idhën i ndërtovë, dhe. Hi ndërtovë, për e lakë edhe kape, ndërtovë. Ka, ka veç qyri, akom kjerën qëtë. Elevable et insurance, bravissimo, bravissimo. Shkun, shkun pes këtë ka kjera. Ja, pas këm një me vetë, i ka këngë modull. Ajt, tak, super. Mirë puna. A do një veste, kom. Jo, për, se të shkallëzit. Kom veste. Qo atja, keni laga? Kom një shronë tjetër, bre. 100 FPS i komune. Bënë, lajt, pije. Nuk besoj që ka lag, qo atja? Lajt.
Lok, Lokun du të me thirë më qysh më së me thirë Lokun. Lokun ti këmë thonë, je i mirësar, du ledi, mëse ka qitë rjeti. Kujtë e ka? Ta mërë me vej, në të kombin e mërë ma vojnë. Ose, kundë e ka? Kualiteti cucull është. E që këtë masha t'i shronë, sa pare du t'mi pas me veti? Unë asë telefon s'kom lakë. Du t'me blej telefon, du t'me blej asit, du t'me blej kësi. Sponirët loja lakë. Qështë dë sponirët loja? Kribëllën? Oa që se më bëni, më bëni në ndër. Që po vijit e garaj dhe kusit. Kosh, ma qënë malin që kësë vetë. Gabi me në zero. Ni, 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 lak, ni, ni. Lej, hedhe të insurancë, alej. Tuk, për më të vanila. O, lak, falj! Për lak, për që këmë bashkë? Në vishë të dija, e kom që të këtë krakirin. Aj? Po, pa sho, më falj një qatë që bërtita, më falj një, po sho lojnë, më falj një qatë. Se me përbër të jetë? Je, je, bërtita shumë. Cracking modulin e paskëm 4. Ja s'po për koncene të a, që mërë sa fort. Insurant të këtë luksuri shpejt. Si atë e vanila, atë e luksuri shpejt. Luksuri, luksuri, s'pa insurant të vanila. Fali qati se pak e te prova. Ku, ku më shem kjerë. Hajde të insurant të luksuri, Bruno. E o shkojnë e me kjerën bashkajt. Bruno, o ka full Bruno, baba i CSGUS. Qati se një e mirë, ju dua keve. Baba i betramajt. Ju përshëndes me loçkën e zemrës. Lak ku je? Pitbulli betër më çon. Çe lak jemi të shkuar te shtëpia, unë nuk dija s'ku e kem shtëpinë. Prit, prit një sekond, po lak shojmë bash. Po po, shojm ka domun parkulak, mos se hajde të shohim çfarë më merr kirin tan. Na vish të gjeni admin me të punës. E ajo në chat is car notification, unë e di se ka ardhur. Ta e punën. Lak ka domun e nisa gjit. Ai dinë kom shtat. Prit po. Niel Spidila, kuku. Ta të më po 3-4 spidi, ja. Dhe me shkute shpi, ja, gencin e së dënë më ardhë, aje ka dhenin. Aje din. Pa pa karë, sa veta i kem të stream? 800 veta i kem të stream. Ja, mu së ka arë notification, lak. Që ishë bes ka arë notification, lak? Ja, lak, mu ja. Andasht e më ka arë, pa e kom qelë shpejt telefonin. Ta po. Sha hajen. Ta po psha rriten. Rriten. Djema, vishë mësë harroni me bo like, me bo ka një subscribe, se me që do sene, jëmë një mëni gjerës zakonisht shumë. Ro, najde të legjoni mirëm, bro. Nëse hapet, për problem që hapet. Lak, që atë i kejtë poprit me ja të regu shpijenë. Po s'ka gjonë atë shpij, lak, vish hajtë. Kur s'ka gjë? Unë e se këm po. Ajde të legjoni rënë mërën. O, dhe se më arë legjoni kanë këmë. Ajde, lëk. Ajde, lëk. Ajde, lëk. Ajde, lëk. Ajde, lëk. Ajde, lëk. Kamere? Shkët të marë këllohë, në jo. Pa, pa, ajde shkët e mërën. Êshtë ta kakin më dura që i kom me veti, se. Ajde, kamere. O, përdo, në jo. Kjo rësh ki probleme ti, laka ki që ato me katër guma qësh? Me... Pa më të gjo. Pa. Për i mea, asë kem të njëtë kjerë ta? Gjo, më ta. Qëtë... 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 Ajde, pasë. Laka mësë në gutëm shumë. Ej, ma, ma, ej. Mëse e kia të internet pas më të cëndë. E, da, pa e Vacaluk që kanë do? Vacaluk, jemi live, Vacaluk. Aha, okej, okej, okej. Ku është më nej? Shëki, shëki, ajdin? Ajdin e kom shtot. Me ljopë, do të biznis. Se të me ljopë, do e... Hetë se vje biznisin, ku jesë nysh? A ki punën, Bacaluk? Jebi e gradën në atë manetë. Nuk e di, nuk e di, a kom punën hysh. Preke, bëne, preke të bën edhe slash job. Dhe të sërër mi. Qysh? Qysh? E bën... Slash job. Të në prejk e bën slash job. Po, you are currently, po, po jam. Hadene, hadene. Jam, jam, jam. Ajta, mujtë është një madhon mu. Jo, jo, halo, që është ashtë jem të shku njerë. O, që edhone. Kush me li punën? E jo në bashkë. Po, po, live jam në YouTube.
Qa gradëm e ajo? Shef, shef mi. Një, dy, tre. Një, nishtë. Okej, ja po. Po blokon, që është bërë po blokon? Andja ka ima. Po po. Po të në të këpër gjipja jo. Wow, pura. Ja, unë e kom atë fort, ala. Pa, shi që i ka po bëmbes njëri, ej, po është allove qërej. Një bëmbe, një bëmbe nuk o ka mundet me që njëri te... te shpia që ka dhënë zoti, ej. Jemi, ja? Në të vrajsh të vishpak, prit. Je, lak, lak, mo. Mo ve lak e kire jam është të mishmë gumat. O, le, do i ljop. Po dalë njëri, ja ka lujta. Lak, pingi, lak. Ma, ve lak. Ti që ka po thunë, po më shtinër tokë, s'po më shtinër tokë, o burë. Na myte me atë ping, 5% dhe. Po shama i ping? Pingin, ja ke ka pingin, e ka pingin 800, burë. Kur rejaj? Shqit që ka po BMW-në, ej. Kusht o kjo mra pa neve, ej? Kusht o mërë kjo mra pa neve? Drej. A jo më vun, jo rrush, sa e kom dhe e zlaj streamin. Po kam nalë e diçka live streamit, diçka se diçka ka. Laku e ke morget kombit krem. E kom ble, lak. Ajde, lak, e gati, lak, kujti, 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 kujti. A, po e pava, lak, shkjo është pia jona? Që, po shetë që mu, la, bane, una. Që kjo është, laka? Lak, e të kum, e paske... Ku... Ishtë pak? E kjo është gjë, laka. A, kum po në herë që të shpiju në naj kund të naj streamer? Kur? Dhe njën në Kina ma i ka dek, mësë se kanë. Ku që dhe ola? Shka i do li, babas? Mone që shpi se pas këm pa, kur ola? Ishtë pak? Ola, dhe do arë ola? E, a këm... Jo, ola, më një hupa. A këm pa, në herë mëre që të shpi dikur mëre s'pë di? A, dhe lak. Qërët një shpak, që kjo kjerë ju në dhe zonë qesën ato? Nalu, vish pa kajt? Shumë është i mirë. Ej, qëto du me bot jun, valoj, gjithë qyshët me bot jun. A ka mekanik, s'pas ka me. Hajde, edhe pak, edhe pak, vish të këshyshit shpi, su nëse pas ku në pak që të shpi, kur hesh. Hajde, qëta ishtu, qëta ishtu, qëta ishtu. Hajde. Hajde. Desert, chest armor, phone, bandash, box pistol, gjigia. A ne e pas kem diglina? E pas, ej, e pas ke pështu ledin. E pas ke pështu ledin se kjo shpirti dhe ke me lëshu që se ka pas diglen. Kjo... Ma që dhe një kazeno me është një për bruna në digon. E, një kazeno mund të rrënë. Mu që kjo ven shtu për më pëlqenë se se pas kom pa kur që t'len. Po dhe? Lak ti e din që t'vraj t'i lak. 3 sekunda lak, t'vraj që t'i t'lion. Kan për mu ha. Valoj për lak. Lak për i e ljo. Mu lak ha. Që? Kraj delë të një une, shka kimi vrave një kalëtan. Valojnë. Banë një lisë dhe. U kryis nisë, që që i ka bo kirit? Nuk ka mujt një kjerë me pru. Ik. Kënon që kjo kjerë? Taj, kjo... Dhe mrena vishte shoj herë bre se pas këm po kuku. A mune shme e kësit vinë e ku që ju, a? Ja. Jo, nashta mune. Jo, nashta mune. Nashta. Luma po, lak. Uuuu, që kjo tigri bën brunës, a? Pa. Krejt si brunu, ej. Na direk? Ej, flok, të ka pashat ljumin. Kjo kjena salonin për mnie dhe lek? Ej, që shtu kom qef me pasu dhe shpi njetë reali, une. Kordoni mund në shlupar në mdoket? Jo, e më së shlupar njerë, brut, ma të ljutna. Ma van, të darët, mund është më së me këshirë. Po e di, bro, po... Mos po m'habit e qati ku në të këshyrë. Po mi nëzirë në qatit. Dej, monesh mi mqelë sënit ose me tarë për janë. O, s'nic! Po mi nëzirë qati lucat në tavolin, ju kërset papushja. Lek, ta këshyrë në njerë brevi shajt? Ka donë, ka donë. Ej, mu po m'pëlqenë që kërë shpi. Fucking hell, bro! Tu i kena venë, no? Që vetë sej. Opa! Vera? Që pare?
Ja na sob mëm çel njerëz atë. Edhe këtu lak, hajde, hajde të shkojmë atë te pika vjet, hajde. Ja, ja, ka kusht të shpinë ajo, s'u paskën po vallai. Jo, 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 baba, ja lak. Shi, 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 vish pak, vish pak, a bën. Tu i kila një çel tjetër. Çao kjo. Për çel tjetër. Depozit edhe take, a? Okej. A stesh? Stesh jam është kjo? Po, jo, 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 nikë. Jo, nikë, okej. Vesh vetëla ka bën. Hajde, jo, sa zona ç'është bën play ajo, ej. Jo, është t'i kallëzojmë. Je, ma, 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 ma. A ka kjo nëj bunker nëj sen kështë s'ka t'i qka? Bunker, jo, amo... Hajde t'a kallëzojmë nëj jashtin. Kështë pizza. Hajde t'a kallëzojmë nëj t'i jashtin. Hajde. Se jasht, ja, felim, lak. Qe? Vecaj nëj pove këtë. Ma, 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 ma. Nadi, nadi. O. Au, copyright, o, ma, keni, puete. O, lak, lak. Qe, lak, biljardi. Okej, lak, okej. Pas kam vjer. Biljard me granit. Këllë avë lak bar. Kullak. Këllë avë. Ako afar shauma, afar helder shoulder a, nejsena. Se bamet. Unë e ti që të zajma. O gjithë zajma. A qa afë ma? Lak apë në elshën pak? Zbën. Ja vës të elshën televizuajt se në hadresin ako apë rrujme a ik. Ik, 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 ik. Hadë rek nëj? Që bona. E, shu, shu, që po kërësit kalosh, ish pak? Uuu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 
Nashta jasht, nashta jasht kërse të ndryshe. Hajde ec. Opa. Në Maldine ishë të droj. Lak qa ki ven këtu, mës është ki ven i aji filmi që okon 365 dit që e mura qonë të në me veti. Që të lak e kam bërë. Hajde lak së të. Që lak e relax të tiki këtu lak, edhe lu i vitoni. A mu e në ndru tesh ata? Jo, vizna është në nej bëllu. Okej. Këtu këna një zonë. Qëtu asa ba e me lak? Këtu me bërnës, këtu... A, unë e me rronës të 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 Mu që kjo shpi o kam pëlqen tepër edhe bashk... Edhe bashk kom qef që shtu me pas shpi njetë reale nëse ne mund të në loj edhe pse kjo është jashtë anur mërëse... Kjo është për kësishtë, një... Po, për di për një... Në është kanë një së sekon, një... Hajde... Që të asë bajote, një... Kjo është e anë vështina, se... Që të bëj live streamën, një mduket... Që kjo është o bajote, se ki ku me tjerë... Okej, lak... Mas të kjo kjoj... Mas të kjo Po s'gjë bën ju kështë. Jaj që pukuat në igrim. Ec jashtë, ec jashtë. Ej, kush është numër e? Lady, o ka kotët. Ku, Lak, shqipas ka këthuj bëth, ej. Hajde, Lak. Hajde, ja, Lak, jashtë. Lak, vish për më interesën nëse ka në isen, diçka kështu... Ska të bëtëm. A dalim jashtë është. Ashtu me tërturu në ikon nuk ka, që të kush të kem, bak. Qoj, Lak, anë me kotët. Lak, baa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 
A di shoka me chat, me me grafika. O, u kalla. U kalla me dhe jova. Kjo shpi të ko ka jashta normave, nuk e prita qo që ka që mirë, mu po mbeqen tema. Hajde laktu, hajde laktu, hajde laktu. Jo, jo, s'ki shka që po shkipi qyri së meren. O, prete, prete. A i nimi shkri e sajt lak? Kerset, bre, kerset. Jo, e ekstra me këto, zonë. Pedi, pedi. Kyyyy. Që më gjitha më ishim në shumë muzik. E, që kjo të ko vem baba lak. Që të ko dasht me njës live streamin apës ditën. Ja, këtu zbër. Hajde lak. Që të zbër me njës live streamin si se kem kej kodin. Jo, lak, që me unë, me bolla. Që dull jo. A këse janë ja? Ani, ani lak. Qati, shpia. Ekstrem, valje se lemza. Fenomenal. Jo, që kjo shpi më përqej ka edhe une personalisht. E që pa kej, shun jej, djema. Par budale. Rën, a... A të përdoj e strategjin mu, va ju? Qërin? Ja, me prit. Prerin, rrin. Me që pak, djema, mës më gjuni, bre? Mës më gjuni, ej. Par klashari. Hajde, hajde, pak abdoj e njësen, hajde, hajde. Me që pak, ka bën. Koko që shkam duhet për funi më që pa ma i tse. Lesë s'pëllon a ec. Uj të koj full për shtu. Qërë së ndja, hajde së ndja. Shtu? Kjerë, kjerë,
Kjo, po më doke që si më kaluj mo GTA, ej. Po më doke që nuk ju më kaluj mo GTA qati. Edhe që kjo më pëlqej fort që kjo. Kushe ka marru mërë këtë shpi, halal e kur. Unë ka marru, sot. A ki hek, ja ki marru tonë këtë shpi? Ja, 6 minuta rek. Për 6 minuta? E ki po plonin së shpia? Ola, që ma lopto. Meri do ola, kur e shak. Dy polici pas kemi qëtash, okej. Mas djema, du mi qëta dy valoj, nese, nese. Hajt, hajt, s'ka lidik, ta e dina, vet ma mirë. Bruno, adhe vet qes me një ping pong. Hajde. Nuk ka du pe një qoshit me shku me pa shpinje, vishka. Lak, lak, shkua që kjo me him menë në të, qysh? O, lak, bunkere, shu. Bunkere, okej. Nare? A do i këto këtëve? Më si kalzeta shkrit senet të burë. Ja, vishkër e kështu, shpin. Nështë të zbën me kalash në dorë, e qka? Brut, asë mund s'mu mund. E që shqip? First person, aha. Shpia të koka e mirë, definitivisht shpia të koka e mirë, dhe pse të kemë lakë qytetit, pak. Po... Ma mirë lakë qytetit, duve. Ja, bëse, s'ka në, pak. Jo, s'ka lidja, ja, ma... Vish drejtë këna rrugën. Definitivisht shpia të koka e mirë. Për fillim është mirë. Për fillim është, jo për fillim, për ty bën e këtë shpi se kësha ndru kur heq. Se kjes... Kjene, se gjenim ato, ja vrejme, bro. Ej, ashtë kjene së të përhap nja? Pa, që e po. Kush? Që kjes të? Pa, që e po. Ma? A, bo, s'ka dalë burë nash. Pa, më s'përbuhet far krimi e nëj sen. Lak, shumë e nga të fort, nga, edhe të tyrë qelja ujlojnë. Lak, e dim nga që jenë të fort, lak, po, veç po thëm. Që nga kurin atë? Lak, ton jam... Jene njoni që të takë shqyra, bu mu i mi është mu. E, mërë më së punet me pas kjo shpi në i kështu mërë në i diqka, një qimë përshim. Ja, nuk e ka, nuk e ka. A ki këshyra? Lak, vetë që të mandarina mos mja. Ja, lak, stahë ishë mësë e një. Që të me blesht, o mirë, gjegje. Qatë ja, ty e pëlqy? Mu për veti është të më pëlqy tepër, personalisht. Kullo kjo, ej, kërë kanë zërka? You don't have keys, o kam tëtë. Që shkave e ka dirë? Mabe! E, ik pëse t'u i let, ik! E morëm më da një edhe... Ik! Ik, oj lo! E, a vish një kjerë përmë ishe me nëzera? Jo, jo. Hadë! Hadë, lak të përbëjmë së herë. Ta shë janë i shi. Shajzën me shi, ja. Hadë, herë, pa po herë. A, përbër, po do, këtë me grafika. The fuck! Po ti mu soni në këdo këllar drita? Ja, ja, mu në i kom drita të kuqe i kom në. Po dhune? E shumë bukër përdo këtë si film, ta mon kështëm. Që e lejti për masë përdo këtë si një të nërë e kjeri? E dhe pa? Një dhe shpak. Që blendi? Te une super është. Dima nëse dëni me hi me lujnë këtë server e keni shumë kolaj. Veç keni me shkru elite. Edhe ju au qëtë aty direkt. Edhe mundi me ime lujtë, kështu që shvëtëzën e rastin me ardhë se nuk ka vjen edhe një server tjetër 3.0 që aty kemë u bërë të krej, që aty ka me konë kulmi. O, kjerë. Moja. O, parë, po, më mjëllja. Shumë, shumë bukër, edhe to nuk e qëtë shumë bukër. Nuk është kesh. Për një vëvlog? A luet në stëni 4, jo. Ja, ka dhe me e punë në binda, jo. Për një vëvlog? Jo. Për jesë e gjithë morë? O bre, mani bre, o djema bre. U da dhe ma. Ate, lëk. Ha, lëk. Ate, me qëllë njerë në rogë të vraj. E këshin mresh lëk që t'kerë, se mësë përna duhet një i polici se në esen. Bima mu, bima. A shkëm të mekaniki, të mekaniki. Bjere, bjere. Me shkëm të mekaniki dhe tani tepim ty. Bima ka. Ja, ja, të shkëm të mekaniki, ja, ja. Ma hejet keni mekanik, po që stasht një spaska. Qëtash dhe dy polici paske? O, kar, lagit. Jo, lag paske ti ku... Laruna. Kapak, kapak. Jo, djema, nuk është që kam u qelë 5 star 3.0. Po kjo kam u qelë maj mirë saj. Shilama. Roni. Ha? Shilama. Ha? Kënë e dhe, dhe jo, akën amiga. Po është loku? Po baca loku, ti ben... Ti be loku ti kom thonë hajde, po... Interneti shumë i keshë joti. Jo djema, ju e keni problemin me... Me kësine qati. Une nuk kom laga s'ku gjë hesh. Une e kom super, perfekte kom, krejt.
Edhe edhe një javë ku pola, edhe një javë çelët. Kjo është bumën e shkorën. Çish më javë, më javë dios pola ka ju. A një, një të mall kështu. Një të mall bën çato, çato. Çi dia çato herë? Çu? Ai ai u kthyn gumat kështu a? Mhm. Hajde në spoiler diçka. Çi si, bra, shto, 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 çi si. Na lëm. Na lësh pak. Hajt karbon. Qasi kje vish ndryshoj apo? Hajt? Si të përkap të vogël aqysh? Je, të madh, të madh, qasi të madh. O, na lja që t'i zonë, zonë, bra. Qësi? Qësi, hajt nërë të shumë ishme? Lëri, la paska shqip. Leja shto erë, se bashkë për i përshtatët me sistem. A, lja kështë e kiporë, të këllë. Nuk ka lag, që ati, mëse përsërit nëse nuk ka lag. A u bën leja qështu, s'ka lidhje për të. Kik, pash familjen i. Kështë ajma ngu, Piron, kështë pash shalojnë ajma ngu, Piron. Më po të si... Vesh branikat ndroja, brud. Këto mës mi ndro kësi, abdin. A pas ka dhe kësi, a i rrenë mërë kja, thu? Qëtash, a po me nrejtë që në dardë e tani e shetë i qështë dove? Po hajt, hajt, amo. Që... Vesh që si... Qëto, shto, këthe këthe vesh pak njerë? Po? Këdhe një? Qëto, Lea? Një në mek. Shko në reshi durë t'i shok një jam edhe hadhe t'u bërë. Bës, shko në reshi durë t'bës se t'u pas ka t'u bërë. Lëk, që ky bu më rogë bërë kësa e vraj. Që ky pa dura? Jo be që ky për mas mu. Kam, ama juve s'pë jo qatë. Kina shaj, kina shaj këmë. Kina shaj këmë. Ngepë si kam durë. Bën e zhak kred, ngepë si pas ka durë t'i. A që ky ka i forë. Bën e kred zhak. O parë që pa t'pengoj sa me ke pl. O, këshurët. A, lak shkoj ki. Na le lak të nëzirë ishtu në vishpak, prit, tashtë ju ka të zeni ju. Po mos është bënë se vi policia... Ik njej. Vazhë, vaj të herla. E ko në vrave? Qa to? Kush është taj? Se di ku. E pse vrave lak? Pse vrave lak, a po me ti. Ketu mlion gjakderë dhe lak me boksa. Shën gjyre për të lekë. Bën janë një është e kuqe. Fërt, fërt vizlan. Fërt është një kuqe, e kuqe për vizlan shumë. Për së përdi që janin. A desë që të të gengin krejt. Po më gjim në roki bokës o t'i shadur vë. Qysh e vrët ti bokën, qysh e vrët. A ti je. Shumë mirë. Darë me më denu këtë me mshenë vete. Snes qysh tu shti, snes ti e din. Amin. Ka ka vetë sa e shvija? E kam një tezne. Që ta të marim qaf ty. Valaj se ki kesti, ale shobiz. Sa në të kisme të kom njët me bo një farë në ndryshimit madhë. U, qëfar fello paska, ej. Dizja jam i kom arakësi. Nga me atë shpirë të poqëtë. Po, a? Hajt lakë që si di shka treja që si paskin pokur. A të ndru? A me ndru, a? Ndru, ndru, dhej sa të tomë në... Hajt, hajt. BBS, leja BBS atë, kaj e non, leja që të BBS, hajt. Qdo? Jo, jo, mas një? 2 euro. Jo, jo, bos, BBS atë, ato me shumë vije, qdo, leja qdo, leja. Edhe, mos arro me bo... 2 euro më shnosh. Ashtë ne që e ka më nën ti. Ti ide ku një e për njallësh. A ne me jep kjo parat. E ishme stanin. Kjo mirë, lejde. Bënja... Bërë. Ose të bërda, ose gold bënja. Kaka. Kaka. Lejda. Shkubeja jam këpiz. Mja bët bërda, po, ja mësja bët bërda, rrëshesh mësja bët. Bënja të zezë ashtu, gjomat e zi, perfekt është. Edhe mësarë me bo full tune. O, perfekt është. Ku, ma pjash, kejt ma bësh, ma pjash. Dill një pishtuit që met një mrena. Dese ki mundësive që t'kjeri qatë, zëti t'ashtë, zëti beri qatë mom. Alla qati, fljaku bo kjeri, pa shalaj, fljaku bo e. Që këshure lëk, prit. Ma vila tjerë. Pat zëtë rrë mekanik, ka mërë shumë në ndreq. Alla qati, fljaku bo, pa shalaj. Allojn, e rënd ku jeni? Uuuu...
S'na rrinë njështë ta që kjoj gengi që shtu, a? Ja, kjoj së rëkështu. Ja. Dardi që shio ma vënë. Ha, që shio ma vënë, bru. E vis pak, ej, shh. A të pashkam i nëjës dhurt, a pe atë dhe për tim. O, kërta, një në Discord, jo. E një është dhe këne, bro. Fojt me të që e gjen jetë. Që që, ta është e pucit. E, full... Full t'ju në është lakë, po përndo këtë... E të fitalë. Po do, me ndihu e mune vëllë. Në leti, kanë, në leti. Nuk onë dërmanja. O, policia lakë, policia lakë. Nusë në shojnë të vizit parin në këtë. Kër t'bjen shri, për ishën grafikat pak. Ja, unë po më shri, ma të kajt. Ja, agarë, bënë, agarë. Agarë, po për bua? Që është bërë qati lag. Por, zotën, akom lag në lajstrim, se për një me e ndihëm të më shti qati me dyshu shumë. Qati për e kam shtini shumë me dyshu, dyshush, nuk po kuptej. Lak shumë ka dole, po shkon që kjo kjerë, rej. Mësa që jem 4 veta, ti me qëto s'ki shonë s'mi ik policis, lak. U, lemza. Ja, lak shonë, sa s'ki me këtë kjerë mi ik policis. Qiq, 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 qiq. Dhe të përbona e plan. Jo ka njerë, po ki shpesh. Qysh bre, po s'ka shonë, sa heq. E këpës lucin që kom lagë. Dhe dot. Kjo dhe zhjet? Pas mëse dot. Pse, apë thush një qko, a? Thutish. Po kas një... Shë kyrë në moshë, shkove shumë bash lucin me prej. Ja mëse s'ka, se ekstra e dhe ashtu me përbua, ka mëse s'kom. Ja dhim. Hajde të përbujmë me shta. Dhe sa të bëhë t'i shka? Një, dë, tre! A janë njëjta jo? Si, po... Vesh në antë juna, ja? Lusë jena të rëvejt në gjerë. Aaaa, në alë shë, ollak, o ta honë kësha zemën. Ua, kejti mjegëm. A mo sa ka dole, po shkën! Policisa e kanë kërët e shpejta? Uuuu, s'nis nuk plojnë me livrit, hajtë se në ashtë ashtë e vjetin farbonke. Pas ka MSE, pas ka 2 polic, edhe një... Ajtë me barikot. Po që është du shtirë për s'nish? Ta firën s'kuatin, sytë t'i qeni. A me barikot është problem këtu s'nish. Nuk e kap. Ja, kjo kërë të ka porë dhe vlo, kjo kërë s'po e cka. Po ma se të në likmi me kërë është barikot. Ja, ka do me ka du një sen, nëmi polic, sëll. A disa po shkaj kërë për i cizak? Ha. Shtashtë që kilometra në ora? E qishë me një? E ka për nejgore ti, shtashtë që kilometra. Po shë do dhe lakë gjëshqin e kapë në një. Po lakë, taj vejnë atë ati që himë si magasin që anë që aty edhe SWAT-in e prejshme. Allah së nishë në kanë hi par promi SWAT-i, bje për të bëj në kanë shërru krej. E qërru, no? Ooooo! Së po ta falë shumë da kikin. A për dhejnë për ku po thamë, ku? Ku i... Ku e mësë? Ku e mësë? A më është ndimu? Ku? A ki të manorë në mështë? Ku, qëtë? Pinkë lea? A më në shbërme në mua dhe mu? Nuk jo mirë? A ki vërgjë temë? Lutë na? Së kërbjë. Së për të mdoj pas kaj pas në do për një majitë. O, ku e këtë djo, qik? O, qik, o, qik, o, shë i ljot, qik. A jëma mirë, zëtë një? Po, a mirë. Unë nuk jo mirë e i motër, marova. Muzo ka marë razeshi. A, ljak. Nuk onë dritë. Ljak, o, shpar dripi të leshit, ljak, mo. Oke, din që po shkoj me po hajgore. Na fale i motër. Kjo është me drepë, shkoj e vunë. Na fale i motër. Që të shqetsu me pak. Puh, se e djallë. Si që ato do kështë i djallë të ja? Këtu, pizonit. Si qik? Ljak, Nigon. A te bojmë sonte ato me taksi?
Hala s'ka polis, hala s'ka polis, hala s'ka polis. Amo është ashtë t'inahim policia. Qysh? A... Qa me taksi? A bojmë atë vjedhin me taksi lak. A mon men? Ja. Vjedhin me taksi? Me taksi në nuk vjedhin. Kam arru. Nikom. Na ikim me taksi. Edhe shkojmë një rrugë ku janë edhe 5 taksit njëjtë si kur na. Për shembull, a vëdin? A e të kuptu? Hajde. Ja, çatim tranut me çet lag. Ja, çatim tranut me çet lag. Valloj, po mshteni me noi live-in kret. Pasha zotës po rrai. Ma mirë me noi kret live-in. Tani na vjen aty lag. Ha? Na vjen shumë jashtë. Po lag ka sekim lag. Ha? A si kem njërës ta? Jo. Njak. Ha. Të përshmi së nërë? Njak, njëkëm. Mujmë edhe një sen tjetër me bo. Nëse nuk bëna jo. A mujmë i morë 5 kjerët gengut njëjtë? Po. Ha? A mu t'jena doni një gjyrë, po. Eh, u kryshës jemi. Ja bre marova dhe qërë shati non stop, non stop, non stop, non stop, lag, lag, lag. Po qati dyqysh ju jeni të mjep presion, stres. Që, policia veqinën online, ja kojt abelen qati. A shkojnë të kontinjerët, a shkojnë. Muj me dhe me kontinjera me njësë si shpejt. Në më dë një orë, mo. Muj me njësë dhe me kontinjera. Në më dë një orë. Ha? Orë më sa. Unë e s'kom. Orë të gingës njësh. Qati, pe njësim njërë me kontinjera. Si zakonisht që e njësëshim 5 star. A mo s'kem me hostage lak. A s'kem me... Shko të ablim ka një krobar lak, hajde. Krobar? Po, shko të ablim ka një krobar. Valoj, qati që qapjo thom, nëse vazhdojnë me thonë lag lag unë e nali lajstimin. Seriozisht e kom, nuk e kom për nej sen ose nej qëllim, a mo... Unë e nali nuk pritë hish. Burë kejtë e po, ka lag një. Pes bardës e pra. Jo, ma e nali. Shko bon kjerë. Aha. Pula kjo locksmith, ha? Eri janë falim dit, bruda. Valoj, bro, janë të e të putë, që është lag, lag, e... Falim dit, eri janë zamër shumë. Qëre, një të kalëzaj të shka. Ju e dini se kjo live stream, kur të bojmë që si sene, edhe pse jem hi pa plan, pjo kalëzaj drejt, nuk kom qef dikush me po aksionin e dikush me s'me po aksionin, e ka kuptoni. Ja krejt, ja krejt, ja hish. Tu në vleni i krovan. Ej, drill për bon, ka su dashke laku, dashke për para. A tim të ju, ca dhe lak, na. Sa vejta e në Allah. Kërë që kësh një gjë? Po qa shtojmë ka dojmë ja njësë me boha, pet. Kush është kjo? E ku është njësë, asë njësë me neve a më konë? Kjo është për para me, farë krakë të ere, ka po me gjështë dhije atët. Qeli mërë është ku më është njësë? A, që kjo me tatuja? Së njësë, të rije pas ki bojnë sirenja. A, e kam përru komplet sistemi. No, së njësë, masis po mujmë, thuj së njësë, knena, bile po vjetë, po rinërohem knena. Qamë po pikmi do vjetë. Në është nishë ma mirë. Lak s'kem hostage, amo na duhet hostage, është gjithë shysh lak. A do të se vjen dikur. A ti him karate atje mëre? Hajtë të mbushkoj pi zokën dhe njërë. Hajtë shkon zani, hajtë shkon, shkon. Jalla, vish të nalë shof në i kush në i sen se... Vish me mërë punën. Duhet të gengu. Kërë, kush, nëse në një kemi në ta të hoja, ta më shi gjenita, nëse ju i kemi pisyve, jënë shumë dërë. Zër është, a? Jo, nëse ju kem për syve, me qëta kjera, të për kjera ka lëpë. Po, atër policia e në tëpë. Po, shans, shans me ikë, e nëse ju kem na, me qëtë kjernë, aty të kjera kona më i dëpë, ju kem ikë.
E që ikim e që kjerë dhije që jenë katastrofë. Po banë kontinjere, ha dhe ma shpejt. Ua, ku e nebe se s'kesh aktiv, shte u rinjala. Ku e nebe se e nëjnë mirë. Mirë, që lak, që lak, mirë. Po ku e o lak, po ku i e, po se e nebe të shatë, e nëjnë mirë. Që me lak. Po se e në ku me shtinkë. Në dhe lak shto? I fërpu dhe, se kap, se kap. Ej, ej. Ej! A po vje me neve? Me kod. Me neve. Hajde, hajde ta të esmi një lop, hajde. Hajde bus. Mëse keni zonë pak rrugën. Na falni, na falni. Pikon, mos keni një t'i ka bem. A bëjë një kipek. O s'ni që ko va këtu? O s'farzane. Oj zoj, buku jemë një si ja emir. Dish, që ke e, dish. Te dua, te dua, pas. Dhe pas. Zoti, qështë si buda, dhe nështë të gjithë. Oj, ljop. Kusho kë? Klashar, mam shajti, klashar, ljopë. Vraj, kejta. Vallahi, nëse ta bojmë band, të thashe me ta hek. Allah i ma thef qafen. Zoti, kejmë të bojmë, sa në hajtë. Nga bojnë i mithi regula, thej. Je ka te prono ti, Bruno, Bruno. Na dal ke to lak. Po del lonë nja ko është apo po mas gjuj po mos u bë dal. Jo, lak, po mshon. Po çakom. Çakom me çakom. Po lë më. Ti sam ka bu kry dryshe, mos te di ku shëriu apo vetë ti. Bas. Mos ta ni fort zonin po porrsh aty. A u kry? Vonë me porr, bla, era. Pa dhe bushët kërë edhe. A një me shojti për në? Se kërë edhe në të një të kërështë. Darti, ke arrush është një vjetër. Ej, what's up? Ja, nuk harrohet. A ki porë? Erjen? A, mërë e darë. Se si porës njefki. Kush një mirë edhe fort, ato. Ka dalë një shpak. Po, ma, o të pështoj më si. Ja, se pështoj, kis pështoj, se të pështoj mirë jetë. Pojnë me, O dar. Haj, prit. Erjan Bruda, faleminderit shumë. Allah e shpëtoj. Haj, his kërka. Vallahi, por shumë ka di. His. Haj të burr, çamani fjalë ai diçka. E be bac, mos më nani, jo, vre. Ka bac. Ka dal. O burr. Hajde bac, hajde. Arjoni me poshën edhe gafin, hajde. Hajde. Në po. Mola ka dhe se më bëni vjetë. Gavinët po, kush ma sakt se? Në një unë qili vishë kazë nësi shumë. Jo për farë në unë i vogullë. Erjan, Allah është përblef me të mirë. Falem dhe të shumë. Fatlumja? A përse si pët njojnë këtë qati? Po të amë ti ju. Unë e jo, Allah s'pët raj brud. Ja, ti, s'ki faj. Kur je hi këneja, kur ja ke nisa, te ka qysh... Ma ti jam këneja, ne. E qysh po kalen? Mirë, së kesh, jo për të poshë aty më tregu në thashe atë vitë për shëndes. A ki parë? Ja, parës, s'kam. Parës... Bua. Parë e ja pas një njësi ju me bu. Qartë më me një kjerë rjevë, o. Qërë NPC-ja sa i mirë është. Ska lidhe, ska lidhe, ja kem zonë rrugën. Bas, jem ka shkëm i kapë kontinjera dhe... Ane se ndërko të bëjnë i telefonat të bëjnë najsa, naj farkirë të bëjnë është. Ok, falimdejt, bas. Edhe herë joni, tjetër faleminderit. Që dhe që apo të tëmë ty që të kom kapë që të. Masë më banërë vazë ma shumë. Dhe u tëmë gjoma në dosk se me majisë më të dhe shi. Apo dosk sa? Dosk po të. A ty po. Ty të paska... Këtë vek një a ka orë merja o... Qasë e kapë... Zhëshniku të paska ko pa, më që ke bloku zhëshniku. Vishniki, vishni. Vishnobë ka be... Këtë kapë, jo kanë sajtë. He ke dronë për vërshnike si Sputnia? Vesh pak se u buklova. Gjitha? U buklova, ati që është. Aj, kuku. A, buklova? O, shto flok, i kom kam në mrej, kejtë sërvejrë. Purple Gang i krejt nejmë duket. Kanë dalë, jo valaj se kanë morë banë Purple Gang i hisë djema. Jo, pasha zotin. Po, kanë dalë nashta. A mo krejt kanë me dalë pjane e djema, është mësë javnin. A po dalë kakel. E kem një, një e kem. A po dalë mi bo dë. Ja, ej, ma se bat blaklaj, ej. Mu ka buklu.
To ka buklu? Buklu, e ta bete. Sa vete a i në qëty me, peso? Nuk e di. Që e zëtë një më s'falë shumë. E dhe Bruno, s'to është nuk. Shumë zëtë i ty të aboj mërë ftyrën. Zëtë i shumë ka bepë këtë parë. Ollë, mërë e lasë kuës, mërë e se për të blokloj, ecë. Apo me shavija të kry, që shto këpët të kry. U bo me Janisa. Pisho, ma! Snish, maje, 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 snish. Janisa. Ma për snish. Janisa. Kretë edhe mund qkoj. Shko, maje di kushej. Hade. Janisa. Mu së kam bon, së pa shalojn, së kam bon, prit. Janisa, hajde, një, dë, tre. Shkarhojnë Janisa. Ah, hajna, hajnë. Erjen Muca! Dardi kampion i edhe vak. O, faleminderit shumë bro, Allah që përblje bro, po. U së ka dalë kana. Jam pak i shvejt në ngisht ta brut, i kombat ekstrem shvejt. A, së akrejt ka të shmonë tonë, me ashtë një gisht atë dhikut. Snesh du t'ju ikë gjusë qysh, snesh. Ja, ka të vijunë me juve, qysh. Armën merja, ku shamë të të ustigje. Ha, se s'guzojnë sen. Po, një armë, bo bo blok, s'kam armë. Jo, s'ku me lëshak. Kuku. E kryva, e kryva. You found gold bar. Mos shëm thuj që ne kanë qitë edhe këto. Helin. Moj armën e, moj armën, moj armën, mërën. Heli ku anë gjithë. Ja dhe helikopteri e ka? You found big dick. Ani desa dhe dha i kry pun. E ku nga dhe një? Ha? Kur zhjo? Kur zhjo? Hej, gold bars. Bema, bema një në nërë. Ku shanë qëkri? O lak, na 50 ako këshme unë po iki. Lak, qësh pështim, di qësh bre? T'ka marrën, veç ka lashin me t'a dhonë. Altia, s'kja? Qësh një e bom? T'kam. Hajtë t'u një gjepa e kom. T'kam, t'kam. Na lako mëne? Ja. Po s'ka s'ka pluma? Veç krobar. A ki pluma ta? Unë e kom pluma, unë e kom. Just. Ej, s'nish, nuk i pëgohoj me ditë që jeti që kjo, a pësën? Mos t'u ka plaklu? Okej, di e masas. E, ajte ina unë e në trunk. Niko, nuk të ko rëzik për mduket. Vishti e pas kem një helikopter, i pas kem... O, piso lemo më kido në obo vlo. Po, shka po du unë, ty. Ka të lash mërë, ne? O, shka o masi. Darda ki? Qka po dan? Ka të lash emo. A, po, nalim ndoket, se zdi, prit. Po, po, ne e mysin këto. Ta njësi një farë luksës. A, mo, bok, shka është kjo, hajtë, qëto po ta e për një. Nuk i dija është kjo, kësher. Snish seksi. Ja, ma shartë. Po, po, bënja juz, bënja juz. Së po ma qëtë, no. Po, bre, ta qëtë, snish, bish bënja juz. Qështë qëtë? Pre ke items, a mo box, big edhe bënja juz. Qështë qëtë items? Me kë? Me... Që mare helikopterin a i kanë broa, janë ma mirë këtë? Allo, i lakë për që to ke me hunger flesht për ndokit. A ka të bën, a? A, dy një kjo. Okej. A do më njës kiksh. Këtë ka unë amajt e tyne. Dhe s'pan has më dis. Vesh më të me shukat me rraz. Që da? Vesh të marë has. Da të marë has da për më njës. Njak, tyre që kë kjeri do gjin, ja, shkon të qenë, kënë maj gjashin. Njoni të qenë, njoni gjashin, a? Bojnë barrikon? A ta për solat, bësën këtërozë, a pinë bongo. Mare, sënë kimi me një të dhe, anoja. Kush? Jo, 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 posh zotit, bo, zotit. Opa, indërëm. Jo, jo, mos mi prekë, zotit, posh alon, bo. Ku, bo, bo, mos mi berë tu, bo, prekërit. Kaj një pas ka pas... Unë vazhdu, në mërëm, unë vazhdu. O, krakerë, mos në mërë. Krakerë, mos në mërë. Krakerë, mos në mërë. Këtë krakerë patë. A që dhikë këtë krakerë, a kraking më dule, a që dhikë. Këtë kontrolu që a ju, thash mërë një orë. Po a i në tha tybe, jarën shonca nuk om një ikë si ne, i besëm nuk ma shonca lakë. Se këtu të blakloë t'ilë. A ju ikë njeri me një shpondë që tojmë na. Qa me t'lloku, ej, ka e njës. U blokluaj, qa, me i shpondë shkun. Ej, a je normal? Jo dhe për maso. Ike mërë ike. Jo, jo për maso. Që helikopteri shkoj? Ku shkoj helikopteri? Lak t'pau. T'pau, t'pau, t'pau. A, hungullim. Helikopteri më pëlqej fort mua. Me njëherë unë njës drejt stacionit policuar lak. Të policia. Ka pola. Ja, bre, mos ja koj dirtin. Ej!
Le te be, pre te pak nëse ik, çka shpejt. Lak kohre me ki bo policin lak. Lak kohre me ki bo policin lak. Lak më potom që policia me sakere dhe më zi që shonës mjë ikë s'ka. E kom posit një? Një pjave edhe një mundësi? Jo, përse kom angër buk. A dalë në përshën një? Jo, jo, ikë se në nëzojnë eve, ikë pa konti në nëzojnë tja budala. Ikë më e ljopë, bo. A me se përdaj përgjën të bukësur? A në shkohet t'i bukën, lakë mu isham jo iku në veqë ju iki, hajtë. Hajtë të bëklojnë ashtu. A këtë nëjë se në rëndësysh me ma mu? Po, mërë kom të rëndësysh me sa dush, nale. A ma kaloshin, bravo. O, veç pak se në qiti t'i... Sa lakë 30 sekunda, sa këtë që kemi? Lakë, rekord lakë, nuk dijas për sa ju ki iki lakë. Që lakë dripi, lakë. Që ma dripi? Lak që si dripi lak, be për të bëj ma palidhje drip nuk më bas kam po puna vaki. Hajt, këto të bukë dhe. Hajt, lak. Që është dhezet mërë kjo kjerë? Që është dhezet? Me bull. Aha. Sërri. Jasmim ju iku në shati, unë s'ka shans me iku në kur rish. Në shau bo me ronin. Ju iku ej për 30 sekunda ej, kjo nuk është normal shati. E rani ku shkoj? Shkoj më ngërbëk. Qati, qa kesh kjo pash zotën? Ja, më po me dalë atje tut na... Mos pashina në kuna, më rëziku dhe në një atë, disa gjenë rani. A, be, lak, e të su në atë zonjë. O, valoj, lak, unë e zdi me vëzit ashtë të lak. A, në se i vrajnë. Ja, me vrajnë zdu, lak, njerë. Aksionin e fundit e bojmë për... Vjedhin e bon këse e bojmë lak me... Po s'ki qare, te lak si nësë mëjsh me i. Lak me shka? Me shka lak me gjujt lak, hajt. Kirika. Ish pak se më katut në. Lem dozës lak, ik. Jo, ik, që ty me t'lem dozës lak. Ma ik lak. O, lak, besëm bën mu? Lak, unë e besëj t'u shumë. Amo... Se më nale këtu lak. E nale mjerë i dzoni pak. Edhe më katut në medalj. O me nëzjo ka njësit kjerri, o vla! Qatja, bu dëni mu konektu në qëtë serverio, nëse bu dëni më ardhë. Vesh të di. Vesh pak. Vesh që kalëzaj qësh mu konektu në server, vesh pak. Qërë? Që ku e kini linkin? Veç kini me hishtu dhe i gjoni IP-jat. A ma ki po tatu në pësirë? Ja, unë s'ku bo tatu ja heqë, edhe si shkon kesh më shku mi bo do. A shku mi bo do t'i se gjerë? Qërma tatu në pësirë, pësirë. 69. Do të rënda fila, vetë la s'ki qitë heqë, bravo s'nish. Një kryshë më s'i qitë. Apo të qenë qanta? Ja, s'an shpatë. Ljak. S'an tatua këto? Ej, o kam thot që... A, me atë mba qasë. Ik, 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 ik. Jo, mor, ik, shfart, ik. E kom blok piken, mishpak, prit. A lak den sa ta qelsh me lak pik, ti. Psa e kia to qilësina? Jo, se kam rone veç e ka, se rone e kan zerg, pi garaj. Ame, lak, aj se kona du t'me qel t'u qysh, lak. Po, ik, n'ko ma mire mor me nikar tjetër. Jo, me lak, ta. Po, kom, ta, kom full t'ju n'lak, ti, abu dal në lëshukit. Hajde, hajde, se na mujmë qash me bo një aksion fill, hajde. Successful, hajde, ec. Lock, kjo është lock pick. Hajde, snish. Da dhëm kjo se ishe. Një më ka du, bëm po kom qef një mjë ikë që i polisve. Bëm po po tut në veç ashtë. Me bëm e në zonë. Halloj, me bëm e në zonë në që... Në qajnë! Mere dhe qëto, on stage, nani. Qaj vë këti, na? Qojmë shqitore bu bëvoj me vjell, ooo, furt. Ooo, prizat zotit na falni busa. Se gjumë ta... Na falni, na falni. Jam në, shka gjo zemre ime se pje me i malin vet. Ooo, te dua. Ea, ka vënd e kengu jot. Që tash ti jemi full për momentin. Oke, oke, pas jot me i malin, majt. Ajde, qau, qau. U pas gjemë nga thot dur të anë gjitha. Aj, pate ka 2 vjeta, ka njo, ka so ken mre. Zemra ima i madhe i të duaj, je baba i! Limë vaj! Përshëndesim!
Ej! Ua nërni ata lorba se na shurdhut! E kopi më dhejnë këto. Durna. O s'pafra ta, o s'pafra. Një më kaj presim runin se më ka tutna pa runin me bosen se. Ja pre e së rëzikuaj mec. Që na shuen. Mos më ligni. Na mirë është mi marrë do ka la asha me nuk. Për shka, me luftua? Po. Me beret, ka 4 e në kryje dush me rok. Besa me shku të gengi me blika i digel më burë. Ajde, qa. A mos i, në të në vlerë i telefon, sa pare i kamerone? Ja, unë e për digel e kom glokin, ma i mirë. Po thua? Besa këtu është digla vaki ma i mirë dhe gloki se këse ka lashe kret. Me bërrejtë. Për të rrugon e mirë. Cila o konë për para në kod 5 starit, cila orë më konë e mirë? Browningi, ajo... High cover. A, qa jo konë, bravo. Po që kjo server është i njejt, apo? Ska të shka tjetë, vishë Browning nëse ka... Thjesht na duen me ardhë dhe njerës këtu mu aktivizu. Edhe M7-10 që nëse ka. Thjesht na duen dhe njerës këtu mu aktivizu, edhe GG. Ka genga tjetë? E ka genga, ka, po ala nuk jem, së du më thonë kjo është dita e dytë lasë që jemë në këtu, apë din, dytë arsë. Jo, ja, e kam fjallin, a ka genga të mirë. Shau bo. Qka ka? Genga të mirë. Genga të mirë nuk e di. Ma, mësë më thuj që ka më ka bëglis. Qa gjithi jo. Lak nuk e di, lak, që shkesh të nejt. Po kjo ndodhin këtu sene, këtu glisja. Ska radio, lak, nuk e di, lak. Djema atjo, kalzeni sen. Që për ja jepi një kësine. Që kjo server, që dhe që tashti, mo nuk ka update-a. A e dini pse? Mrena 7 ditve, ka me dol e serveri tjetër. E bova ki kur del qaj server, ku me nejt live stream 24 orë. Apo këptëni? E do të njëjtë da? Po, që të njëjtë të kanë me qitë një, dishka fort ishë interesant së nishë. 24 orë live ku me nejt së nishë. Bravo. Se ekstrem ishtu në pëlqy qaj server, ekstrem. E po, e këshyre të ja? Po, e kom këshyre së neqë, më kalli me ru, krejt. Nga ka të vëzit ti. Jo, vish, ka të zëmë ku jeshtë mi bota të mija. Që me bote një asistent mirë me genga të bëmët mija. Po, po, kalli mu bota është genga, të bro. A me jo, diçka me ati me... Me puna, krejt, kanë me konë me puna, me sene. Dikush ka me shi diglen, dikush uzin, dikush apetin kështë. Po, këto ide tonë e në konë 5 star, Allah, pe 5 star e në konë këto ide. Ama... Po në YouTube e komenejt 24 orë që ati kismet. Veqëm ke e presë se aty du të një anis pe filimit me punu e sene, me bopare, apo kuptëni. Për shta që ati, për shta. Për shta dhe nuk jo nga kushtojnë fërë të nësi... Ej, ku është e për të atu, ja është kështo. Ku është e me botë? Aso kjo për më bërë, i mëso është diku mëso ko poshtë mërë. Në lësh pak, mëso ko mërë. Ja, s'pas kam dogut për tatuja vejna. Po mërë është, mëso që kjo veni tatuja, s'nish, ku veni tatuja, s'nish. Qurë është mësona me vëzit kjerin, lak. Ja, i lak, s'ka ven tatuja vë qdo. S'nish, uja s'nish. Ko, opa shani Allah që, e ja, nuk e kam, nuk e pas këm kërëbaj, në rëvish pak, rëj. Qu për thamë s'nish. Kusë o mërë kjo t'ashtë dhe. Banë, sigurisht të banë që kjo. Hajde! O s'nish! Ky nuk ka nërmajnë la, ky njërë! Veç pak lak, veç pak rrujë. A mund është shtu a? Hajtë provojnë. Jos... Njallerin, jos bën. Kjo pasha një Allah, kjo së është normal. Qërë, a di që e ka të keqe? Veç hin, edhe... O, që shko ma ti me vro, o, gjoj. A ki me vro? Vroje. Lje më se vroje. A ta vroje? Se vroje si gjina këtë. Se vroje këtë farën bandoshi. Rruje? Nuk bën. Bas, edhe njerë? Ej, nga për shka? Shuj? Për tega? Bagash, për stejgja. A te mojnë bro stage? Që me ju në bagash, shofejnë në se kena. Papa, bagash. O, zët i mal. O, zët i mal.
Ej, a je normal snitch? Po shu mërë burë që i sa atë jem të të prit. Êshtë të në bagash një jelën lak. O jo, nuk vjedhi pakon roni se ngullna. O me lak e o e ti. O, po prej taj burë me Nindburg, s'po du me Nindburg edhe pak lak. Snitch a je këtu? Po po këtëm. E ku metë snitch para 2 minutau? Po nuk e po shte jam ura. A, kuku, o kuku. Ku i kivo tatujat? Një jeri në këto anë që i van tatuat, në kështon, me... Qysh, du të me konë online aja? Jo, baje i gare, nuk janë tatua aja në ashton make-up. Ah, okej, s'pas ka gjatë. Vesh për shtirë. Qati, presim pak, durim pak se... Son të e kem plan me vjetë një bong, po të bojmë një plan. Amo nuk im ka du po arroni për shkak se... Unë e më ishtashti me vjetë, po... Nuk im ka du. Nuk im ka du po arroni se... Mas për bot puna... Mot, bedin jo. Tyre e paske marrë të atakjeri. Jo dini që ngull nga fillu në qatë, se s'ka ma fci për vëzitje. Ndëk mu i me shku të shpija tash me mor një digëll. A më im ka du me bo që t'vjedhje me plan, që t'jo problemi. Që ke femën a vlo, e që këtë hajnë njerë si të themën krejtë, ja hajnë belenë. Këtu së metë njerë kur gjë eqë. Këtu o metë vetëm... Këtu qatë jo metë vetëm... Unë s'dija s'ku e kemë shpinë. Nësë që kemë shpija jonë? Ta që i ta pikin, he. A që kemë shpija jonë, a? Këtu o metë... Vesh me vjetë banka, me bona i roleplay... Edhe keme bodë roleplaya shumë të mirë. Qysho këtë ndoke, qysho konë në 5 star. Nëse ti ki pistolet, ta përdojnë pistolet. Nëse ti ki M4 edhe ata M4, apo? Ja, ja, këtu M4-in lak me beret gjunjë. Në këtë që kjo. Dhe me thonë, këtu e ka kalash kundër altia? Pa, pa, edhe shotgun bila ato. Ja, bre. Kërë më konë polici i thash lak, a po përdojnë mi klas 2-sha kundër pistolet, për i ke pa. Ja, ashtu s'ka li zet, ashtu. Ashtu s'ka li zet. Gjithë pejtojnë ata. O Djema, keni mu befasu që fa roleplay o kemi me boa, besom nja. Dhe shpritni, dhe shpritni. Unë e sot hina, se dje nuk o mi hish. Ka kjo, ku shu kjo? Kjo kjo mëne? Nëse bëna? Bëna më dogre. Oj. Kjo dërë ti? Oj. Je baba. Loku mëre, loku, ko ka u lak. Jo, bëse loku. Po shëndetje, djetë. O, mëre burë i malqis. Qësa jemi të të prit, mëre burë. Qësa... Qësa jemi të prit që të të shpija. Dhe s'po dishe ku i me gjetë. Ka, ku je mëre burë? Që e valaj, që a bot, jo? Valaj, që e ku gjë është dulli me që të kjerë, deshte me bo një aksion, po nuk e kemi rronin knena për me bo një aksion. Se keni shofer, ja? Ja, qëta është bësa ka na duon një 5-6 vjeta, a 7, se doj me bo një aksion të rëzikshem. Me vrra kanë... Jo, amo, që e pas kemi edhe mekanikun, a di që doj me bo? Doj me mor, a për shesht ta kjerën që të kjerë që e kemë? Po... Doj me bo një 5 si kjerët njejta. E me njonin pe tyne, doj me vjetë bankën. 4-2 milion një vend, apo din? Edhe në fund mu përzi bashk. Edhe në fund mu përzi këtë kjerët bashk, apo din? Edhe mjahu filmin policis, që apo ta mërmenja? Ide spektakulare, burë. Që apo tu me përvush ta? A më menë e kje pa të bërë me motorë me një farë vendet e? Këta e kje bërë me motorë, a më që to dojmë me bërë me kjerës. Përst fakt. Që apo tu? E, bojmë sonë të qëta, jo? Kur do një on gati? Hajde ta provojmë. Vesh inshallah se na bje me bërë burg shumë. Ja, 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 për burg më stanin. Ej, puna na përme plej diga. A se kini pune na? Une ja. As ti as kurdoni? Une kom pune. Që kurdoni thash loku? As une se kom. Okej, për të shpak, ishtasht i tomatina mi e pune, të shpak?
N-are nici pac. Ești pac. Ești mai bro, nu. Du-te mă pregătit foarte pentru ce-ți fac sistemi. Ei! N-ale ești pac? Ati patr po bën kështu shitarpia. Mashallah, s'do të më ek pi gengit. Pashat lumin Allah definitivisht duhet më ek pi gengut që t'një. Definitivisht duhet më ek çati. Nuk po më me duru më çati. Duhet më ek pi gengit. Dardi mos është me neven ti. Kush o ke? Pe jo, sa po keni nevojë për ndihmë sa më vjen. Por kanë kilak. Ja, bos, nuk kem nevojë bos. Të dan, e, falëndeni. U kuri bos, faleminderit, respekt. Kush? Por kanë jo bos. Nuk lak, a këmëshi. Lak, mësja, të është njeri tashti, ta presim Ronin edhe jetë si të që. Dhe u lopera kjo, o lak. Po a? Po që këmë të bërë. Okej, okej. Po, po, po! Ej, a kjo është orë për neve, a? Ej, bës, a je, a i... A të që i kërdoni, a po? Jo, jo, jo. Këshërë lak pak qatin, këshërë qatin lak. Aha, okej. Vesh tashtë kene nevoj për ndihim, pas dëni. Po kuribas, ja, faleminderit, respekt. Punën e gengit thënë ta japa. Punën e gengit, më jam të prit kordonin me 105 kerrë të njëjta. Vetë ket shtëpi për më na sulmu, po na vaj kanë lësh. O, nuk të selmon kush. Po nesër kanë më na sulmu edhe shtëpi tash ka dalë, po a pi merrni një herë kerrët kush mundet vetë të shoj herë kerrët? Ja, jam të ndëgjuve. Po, po të ndëgjuje. Lak lak, çmë shfar kerrë kam tort. Pish pak, pish pak. Ugri, ugri. A ma shël derën dikush? A veç një kjerë mëjtë me qita? Qashtu, qati! Veç vazhdojni! Ju dua kejtëve! Lak, qëllë e qëfar kjerë, lak? A, bleve, lak, a shka? A, e kom ble, lak. Lak, a e ki punën ti? Jo. As ti se ki punën, as Nishi, as Loku, që ishtë tash ati nga marrë mëna e punën, po hala, kur gjesh, bre? A, në vë, s'ka lidhe, ku edhe ma vonë. Fa po, amo, puna të qesim do kjerët edhe t'i bojmë me një nj Ja, ja, s'mojone, nuk mojë visione. Kusho ka e mshelë që dirë po shalojnë? Ani që jo është që të jashtë. Hajde, hajde, hajde. O, kërdën! Hajde, bro, bre, ta krymë që të punë? Kusho kë? Shire mare lak qatë, ti do me më hek pi gengi. Ti do me më hek pi gengi. Bosi. I kom tre veta pa punë qëtu, a më nëshme mjoja punën? Eh, enzirë ishte le lopsin me... Brënë luti, pa eqme ti nga porë sotë. E, brënë luti, hajde e këm për gengi! Këshurë më përshëndetje. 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 Përshëndetje, shëp. I dua qatë i gjëllëve. Përshëndetje. Cilë është taj që peto punën? I kemi një 3-4, s'ni që e këtu? Numërin e qeveri që lukë në 54 54 Pas t'i këshyë njerë t'atë mitë njerë t'qyëm qëro puna Rota një Hala, po në mësë më i më kërë të sovë më pëllirot
Dhe pa që falera ti që t'kjer. Unë jem djali Batmanit. Po ti më ne merë lak. Ti shef? Shefi Kingit? Veç pak, unë jem duke të kom. A mund është me këshyrë në qeveri? Po. I ki dhe gjana ekstra. Okej. Këshyrë shpejt, lutna. Adnina? Po, Adnina, këshyrë. Veç pak shoti. U e purën dhe Kingit e tu. Au ha zemrat, kejtve. Pyse që ki. Okej. Qati, pas ka me ndodhë diska qati. Ajo, jepe punën krejtë? Cili petën punën se kesh pak në sebitar shumë kom për njësit. Bravo të... Bravo të nëmë. Lek, lek, e që... Vish pak, a mu i me nëzirë kjerru na? Rrëtë një. Po qësh mu i me nëzirë kjerru në sbëti? Rrëtë një, rrëtë një. Jak, është aty brënë? Rrëtë një dhe 54. O, gji. Hajde, nëzërni... Kërdoni, kuj pëjë maqenej. Kuj kërdoni, pëjë maqenej. Gordon, a pe pëjë maqenej, Gordon. Hajde ma shtotuj. Hajde ma... Sa vete jo ja për punën? Tre. Mirë. Po, mirë. Ja, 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 vishë sa tre njerë. Okej, kallë bukur, shihemi. Hajde, shihemi kallë shmi. Mesajët i morë. Po, ho. Së përna qëta si kërë në garajët, ja. Tire, Bruno, kuj jetë maqenej? Kënë zaj ka kësh peta. Sti i gjo që a kanë burë. Përshëndetje. Po, përshëndetje. Kërë, përshëndetje mua të të gengut, padra. Se s'pëta qëtë? Se di. Vesh pak, so ka ja qëtë këti kire në gengut mërë? Vesh pak. Po, so ta qëtë kire në gengut se që ko e këtë jam qëtë. Ku shi e, bos? Po, përna, për të u diska? Ta, shdej se t'ja njësin, vinj. Ja. Zbën kërë një kërë në vend ku qëtë të kërë. Aha, Aj din qërë i tore. Kërë i më stanin edhe këshur Ronit tha nej me këshur diska. Okej. Hajt. Vesh pak, hajde një qitni kjerët krejt dish pak, qitni. Ollak, jes pash familje, es me mu, es me mu. Prej ma vetim do këtë e imi, ja, zi. Ollak, që farë më safirit këm përdo. Hajde, hajde. Hajde. A për qëta për qës? Përshëndetje. Përshëndetje rësh. Që e ka bon? Qa që tu të nejt me këta dostat e miti, që e tu bo? Me za ka ta pish kosh. Jo, vallohi. Ska im, ja? Ndokët, nalë? Ja, ko, ja, pa, jo, ti veç qenë. Jo, rushi, jo. Jo, në parë më nëze. A ti jam, a i abanon atë? Me ujen. Ja, për që e vjetë, si ho. Mollët, a i hamollët. Heke për aty, heke për aty. Shuni vish pak. A i hamollët. Jo, si ho. Ba si kaj tjeti, shuj. A ke kjerën bëjti? Unë jam i... Qëtë takë fejkët? Pa. Po pështir me kjeshe, paska zonë... Prezirejnit. E paska. Te gafi, ja? Ja, i to vej, to vej. Valla, to vej. Gjakovar, Gjakovar jam. Gjakovar, se? Po, Gjakovar jam. Bës, për momentin jem dzonë, pa ka, mune shmarë ma vonë. Ane, e vesh një pytje. Hajde. Am pranonin ben gen. Pa jo jemi mdukët. Hajde ma vonë e këshyjtë, të vojtë dina. Okej. Hajde. Ej! Mere elda bananet e këtë. Qiz. Hello. Ej, hajnë bananet qëmë. A mu i ti mi bo kjerët këtë? Kusë është këllë? Hajde ma vonë. Nuk e di e ndak! Unë jam, unë. Ljoku është këtë. Kadaj. Unë jam, unë jam. Qonë ka bonë, brazët. Kusë jeti lë? O lëk. Parkoni kjerë. Kusë e kështë të Shkullak se e zonëm, hajde. Kusho shkullak e Allah. Kusho qiti që t'kjerë mëre? Durdnat. Ka u bo luk, ja këm kajt nënë, në bo luk që t'ashti. Kusho e Rrëtullo që t'kjerëj. Lak, e të se që këtë shajti, lak. Ja, lak. Hajde bas. A me e se në ajo? Bas kur du shtet se për momentin, po tut nëse ma epe një lajf shumë të rëzikshëm, ka gjasa që diçkas është në regull. Ka gjasa diçkas është në regull. Shihim edhe pak. Hajt.
E, rrotullu... Qysh kema rrotullu mëre? Ku... E, rola, spena, s'di... Qysh është mërë me rrotullu? Qysh kema rrotullu, arren? Nuk di... Rrujet janë i pak... Flip, po, flip, bële flip! E, mirë, mirë, mirë... Ma me blear më dartë, apë më hazan... Po, që... Mus ma gëllë kjerën, lëk se të vraj... Po? Musëllati se s'po dalin kjerët e gengët. Ja, ja... Fallon, në i shkallëzën. Ja, ja, s'u fukull të gjitha. Ja, ja, ja... Bro, në arre kallëzën ku janë ato me bli? Qe, qe, do për snitch, apë shëm. Kun? Qe, në garaj mrejna. Qe, snitch. Shkak? Aspo u bëj ka flip. Që kjo s'po bëj ka flip, a? Kush e ka të qitë në ta eke? O, lëk! Shkak? A e ki qitë kjerëna? E të kuqin. Uj, s'po s'na porën e me bliarën. Në ta blej një digull. Ma bre, ma bre, por zote bre, opse po ngut një bre me shtakire. Rruje se për shkiti, bro. Këta përdoj, prita përdoj. Ik. Ma, le, le, le. Nuk ban, nuk ban. I pajtë të zë të më konë qëki, garan. Sa pluma të ardhë? Ik, ik vish pak? Ti kam le, vesh kam le, si buda. E pro, bemi do pluma se onë të zaroj fazna, kejt ty të dash. Osi, ose pasna, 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 pasna. Djema, pritëm një mrena, pritëm... Nisë një një pas. Tira nisë, unë shtaj, jo pritëm një mrena, ej. Mrena e nda. A bon mërë me 4 kjerë? Ja, 3 kjerë pak janë. Por shka për atë janë me... Jo, ja, 10 kjerë. Shumë, bre. Jo, më shparat kushtu ka në rogë mërë. Box pistol. Mirë, shka kjo box pistol. Që ta t'i mush një ma kjerë. O, pajtim. Pajtim. A te provo apo qelit që ki kjerë? Kuje, të mas. I qojmë krejtë mekaniku. Ata që të mas, e. Kushe që i kishto, e? Une. Bravo, nërës që aty? Amamu. Të një qëtë të me? Jemi, qëtë. E, qëa i oti ashtë? Ulla. Që ki ku që më duke, pa? Me në tu? Kume që? Jo, le, mira. Mirë, 4. Ama do më bërë krejt një njërë. Po, krejt një njërë, bojmë shtash. I ku i nështë kjo, e? Mirë, bravo, qëti 5, hajde. Leni që aty, leni kjerë që aty, djema. Leni, shtu, aha, a për para, okej. Salet me na inë shfej. Shko për para. Oh, leni një rrugë prizat zote se kupa. Jes, nëshe, kjelon të dera. Të dera blu, kur dalë, mi dalë, mëna. Po mi pa kjerët mërën e eshtu, apë din. Okej. Mirë të baskën bo. Së nëshe dhe kjerën të në edhe nëshe. Mirë të baskën bo. Ku me ndreq? Sa ka mekanika? Jo, jo. Të që kem, i kuq. E di, po pëse u mshel që kjo vlas po kuptoj? A mshel e kjerë ta? Ja, se cilë i ka qecët e veta, i kujta veç. A ma lak, ati shka dush me bo? Ha. Dush me a e kspojlerë dhe ti kjerë tënë, që diktohet. Po e di, kjerë me ta... Jo, veç qel e kjerë në dhe lejshtu. Snish! Oj. Qel një kjerët edhe shko në që qel edhe ato tjetërin atje që e ki, hajde. Qysh qesër, një e kam. Edhe një, a që kujti, kujnë a që kujtë, ej? Jo, lajtë, se cili ka një... Këdi, nuk e di, leje. E kujnë omër që kujtash? Nuk e di, këshire kujtë pi qelët, ku shi ka qelët, se të ta provoja. Nare si a fost lëk një të nikë. Jo, nësë, po më isha me qikjet. Qati shala për në dhesh që kjo pëdojmë na. Eshtë për momentin s'pas ka polic, po... Me lea zonin streamit, ej. Skaldër, vishpa, vishpa. Me që ti, po na vjen ma digush, po na merke jarët stream snipe, ati. Ja, moj shola, s'na vjen kush. Që të tave shëq? The fuck? Më s'kesha me zara. O, Leni, ti po dal, ave, pa qësa më pavit. Letë të dua. Mirë puna. O, bo puna mo qëta shati. O, këti mram, bashkë, bashkë, Allah. Bo puna mo qëti shtash. Kështë të mre qo bo? Ma, së bëj kam inë këtë kjerë, të koka glish. Hajde, në është lakë, thash ka o bo? Le, be lakë, le. E, mirë. Sopër është, ej. Po shumë kjerë, ena, mirë. Në është bre lakë. Po dhe me bo film e vlo, aksion. E, jo, ka na vjen dikush pasha.
Ma... Po ti? Ne ka lash në dorë jam një ako. Ko... Në sotim o këtu? Po në krejt në ona. O, më pluku me kompjuter me krejt lak. Jo lak. Ika unë e lak, ika. Ku milion cale lak. Ti vlami. Na henë në raci. Kuj kom senet? Na henë në raci lak. O lak, shtu një lak. Ua s'po shopi mirë. Shtu një kamar lak. Shtu një mutin lak, shka emnin. Ne, ne, shkallon në kjo. Mu ka bloku krejt, mu ka kris luja ja, ku më kojt nonen. Mu ka glis krejt, ja, s'va. Dola ik, dola hi na fill. E për të erdhen. Ik bre mu ku s'di o jo, s'di mu ku. Oh no! Ej, qysh me qit mër kaloshin qka bona? O, ma në morën kaloshin në nga. O, më kopi panika, më kopi, motherfucker. Ma duhet janë që kodër, e? O, dola! Se se gjojtë, dola, se se gjojtë. Ajtë për kodër. O, dola, lak se më bloku t'i shka bre, lak brej. Kuuu! Se më kam jetu i shrepi shtash. Dhe më kam jetu i shrepi se më po muti t'u i vishma, ka bon. Vesh një sekund t'u i. U bloku krejt. A? Mjegëll shumë. Qo më po më rajin një sotë. Lak, janë të t'prit ti e lak. O lak, t'u i prizat të zotit. Një më e vudat vëgat e lak. O lak, si a futa po më bloku loja. E budom. Dëndë. Qo me ti ku shbraj pia që së kam bërë mi? Shko vo e! Blendi, blendi, shko vo e! Po ja futa le, krejt e lolla! Ka dalë, mëse bërë... Vec qo me ka një shpi e bërën! E kri prangët, hajde e një! Hajde më pish këtë zome s'ha qka u bëha! Par bo dalë e bërë... O lak më bloku të ishti senet, qatja më bloku pre! Për katër... Pashalojnë më bloku, pashalojnë e malë qati! O lak më gjujnë, më gjujnë no! O lak më më zbëni nëjë sen, posh një zëtë që s'ka... Qa tha e lëtë? Ej, o, pëllit! Qura për kë... O pasha, Allahin qati nuk më bëjke me dollë pimin përë! Qështë në vlad, qështë në? Lek, thuni është në gjumë shefi, pashtë zotë dhe... Zotë i bëllit? Në gjumë është tuj, në gjumë pashtë zotë dhe në gjumë, lek. Nuk po di ku me lonki kalasht mutit, lek! O, nuk po i bje. Jo, tash me ra, vlad, kur erdhen. O, vlazen, ku në kalashti, ku në, hajde ti ku shme e kalashtin poshtë, bre? Hajde... Ja, e kan rrethu milicia. O, nuk po di, pasha Allahin, nuk e bëjbi Allahin rreshim kur. Shko bërë pje, lak, shkete për një kalashtin. Pos... Që shko janë një këj mut, lak? A, bo dhalë i, o, nuk mune të pina ty, oj, bo. O, lak, jo, ati të së bajote nalë. Po, qina nalë. Po, qina nalë, lak! Qo bo vla se në gjumë kesh. Ade, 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 shqiptara shka i e që ka zlunë shumë. Lajt në se gjash që jam të e pru jash. O në gjumë kesh o vla i doshtun. E, bo dalë, bo dalë. Po e pas ka rrëthe kuve ani kajt. Në gjumë mërë kesh. Dak me kajt e nonën. Ashtë në lëvizje, e që ashtë. Atë vidi unë limoj, me glokë. O në gjumë kesh o vla i doshtun që o ka bojt. Jo, besh një gjithë galazhin. Asë një zotë, lutë në nalë. Në nalë e s'ku edhe t'i jonë. Më në zonë për një të kadale. O zëtë një. Pa është dojmë e bo në kontrol jashtë. O në nalë. E që të që sheve që të, që le o sheve? O zëtë një, pse kërët i ka nëjë qëni? Që edhe që të... Shefe në gjëmë, djenë. Ku është i prejko kërët? O, marra ba burra. Ku është e hutë i që ti? Me si jam e ta ulla. Këj mon ka loja shane. O marra bo burra se në gjumë kesh. Shu hilek. O e kriso dhe borë. Ma hile nano... Të reqë një njësi, vazhdo një dhe që të të gjatë një që i kontrole. A pa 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 pa. Vazhdo një njërgaj shumë i sot. Njërgaj në kriso me të borë të në mbrego. Shëtë një... Përshëndetje. Përshëndetje një rumë. A u gjove. Albani 04 do kolonel kinezi me nuft në mizon operative e parë. Përshëndetje, inderum. Qo ka bo... 3-3-3, vazhdo një njësi, vazhdo një me 3-3-3. Kjo ka gjumre. U ku pët kësi të kjo nej? U e në onën. O, një më në vlasën pritë, o të se ljo me durë të ej. O, letë, në shuj, mre, o, letë. Shuj, gjësë nisi nej.
Dele, dele, dele me tike, dele. A ti unde e moj, me kve me shang. Jo, jo. O, mi! Ma pa një dyrë prana, vazhdo një prana vetë. Jo, kje me i tha një ndo. Dhe 74, jenë zona sniperisa. Ka po nevoj. Nuk jo, po t'i largaj sprangat. Po, po largom një bjët shtuat. Nuk po të gjoj, lutem, faleminderit. Largom një bjët shtuat, gjoj bolet, qom një të padra. Hajde, do me folën e te diçka. Po, kuku. Qoj po les. Largom ne pesh çto çom ne. O, nuk jam. Ja, hajde vaj 76 me mu edhe vaj. Ma. Vetë unë pështu valla. O, kolonel. Ku më na me ime fol. Ku dush kolonel kinezi, po çka u bum valla, se s'po di vallahi. Tash njoftoj lidhje me rastin. Okej. Ku duni më. Vazhdoni zonë sigurie. A bën mul? Po po, pa problem. Ho bolë. Ho bolë, mos shko. Nuk jam gati. Më zëm çelëgu ende. Shuni, shuni, më sfalni, po zoti më sfalni, shuni më sfalni. Por no. Neve na kanë ardh disa njoftime për qytetarëve, edhe kemi jemi në informat që një kod go xhot. Që ju posedoni armë, posedoni drogë, keni bërë thimje të mëdha të bankave për këtë arsye që një kod xhot jemi nën parcelën e juaj. Zëtni, po më vjen shumë kesh, po nuk e di kush ju ka drejtu këtu, nashta e, qyteti, po besom një që nga mirë me shqitje të shkrebzave. Kjo është... Vazhdoni, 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 letra të tre. A është gati gjithë shka në regull. Vazhdoni mrena zonës operative, mos ga bëni medalë rrëth perimetri zonës parë. Ku, ka e në 5 blinde, ej. Letë 4 albinde, ej, mërë tërës. Vesh me pas ndi që shpjës katë ka veri. Mos të më dërprej do një fjolla. Na fal, zëtri kolonel kinezi, kërkoj falje, nashta po jeni orë dhe nga bunë për shkak se na mire me shqitin e shkrebzave. Shumë shpejt, nashta jeni të po dhe ka pak jashtë që i kemi bollë dhe bocat plinit, dhe me fillu mu mirë edhe me bocat plinit. Dherin 5 litra, ma shumë nuk muim, po nuk pëdisha. Nuk pëdi. Na kemi kontrolu mra na shpis, nuk kemi gjithi qka dyshim. Besom që ta thom të vërtetin dhe vetëm të vërtetin. Na kanë thonë që është një bond, ko që e rrezikshme? Absolut s'ka shonca, na jem familje këtu punoj me shkrebza, dikush me fitil, dikush me atë farë kësht që shtire të atë gurin, dikush me plastike dhe një kem një dizajne që e bën bicin. Ka, sa po shko kila e plini dhe lejli? Ty besht ashtë 40 cent e kem së shtra. E ja ju kanë di shkejt, va? Ma shtrejt një bukës e një cuplin. Po të kaze, une nuk po di, nuk po di, nuk po di. Po. Ate, mala. Në regull, une do na mi mor. Ere, një kanë më kontrolu. Shuni vishpak, shuni vishpak. Me u posa është diqka e dyshimt. Nuk është problemi ndërun kinez qysh dushti, shpia është e jotja, ka të dushti. A këtë there, a mund është me orë me neve? Po, së është problem ish. Me lejen tone që na me vazhdu këtë kinez. Po, ka të dusht, së është problem. Kemi ordër për gjykatës. Bruno, qëre, jo nëmë. Së është problem. Qëre? Kalash i shpinën, ej, ku, ku, o putala si jam mëzët. Vazhdo një basi qinë e pesohat. Shëjtë bote. Shunë një shpak djema. Asi i lëtë ta. Kontrol. Oj, që i ti, pak un, pak ti për vrra. Me që bëjta mirë. Laj, Mose veshni! Mose veshni! Qiki me të barë në shëtë drogë të dërbëlletës. Qyre, qyre, qyre datë. Mi trik tja ka vdoj këtime. Ja, loj, që kjo në kofte pas të tërtmo. Aj, ma, ma, së shtarët me mli shkrebs, me. Po, barë fitirit mirë pas, ka ku ma shtarë. Ej, kolonel. O, të kërë, me rrez, me nxepak. Personë e kallë që mërë, thonë me qivrita, po të mërë, me qivrita? Po. Ushbe! Qëllë e mërë në vërësit? Qëllë që kërë, qëllë që kërë? Kush me, kush me, kush me, kush me, kush me, kush me, Allah hile, që ka bërë të o, kolonel? Qa e në televizje seksi kështu që? Në e hupët këtë punën. O, he ka që që? O, he ka, he ka. O, he ka se na u kallë koloneli, e! Hej, Largon e jo lutem qëto se na dhe knena në mal pak e kur përshojmë kësi edhe tybe edhe pak bre kolonel nëse që s'ka është në regull ti mund është me i me a jem në regull a jem në regull
është gjithë qka në regull. Prej personal. Vishpak, vishpak, vishpak. Njësit mjekësore, me helikopter janë të patrullu. Edhe me bo kontrolën se a është plagoz i kush prej honest you. Okej, po besoj që... Se kemi plagoz i sa persona pasin me që e kam bo. O, okej, nuk besoj që ka pas në 71 pëj... Me dig one, atëra. Uej, prej me i pas ka këtu të furta. Qovë se përshet që nuk jem të rëzikshëm për shtetin, a mund është mja hek prangat këtyne? Ta që i largëm prangat të cilit. Alvani 04, raport. Pasha Allah i zhrujt. Largoni prangat të gjithë personat. Pasha Allah i zhrujt e. Shuj, bëna, mos ta një jasë një fjallë bëna. O, bëjnë të rëshe. Më bëdh. Ku me pëshef kaloshin lak. O, bëjnë të rëshe më këtu. Shërë më bëdh. Ba, ba. E shpak. Zgjëtë mi durë të zëtni. O, ku je lëk? O, ku me shti, bre, o, ku me shti, bre, lash, bile më stemë. Bre, ma bëma të ashti mrejna, bëma të ashti mrejna. O, mere, bre, lak, ik për shtuit, mere dhe ik për këtuit. Po, më s'pata ka nështë e kërë. Ja, ja. Së në zajti. Së s'kam bëjt. Së po, më s'ku t'i në, bre, kërë, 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 Oh, mare, që kjo është t'ja është ti kush mbëth, a shë ka bëth? Ti mbledin. E kemi prangat t'i grit? Qëli është prangat? Jo, unë e, që kjo është t'ka. Kjo është prangat. Opa, ljak. Kjesh jam, ljak, ish pak zem smut, be ljak, be. Ish përse që nuk kemi bëth dom, diçka? Jo, jo, absolut i kjesht. Këtë shefe ne kena pak smut me një kombo. Kolonel, respekte për ty se edhe në keshëm pak për shpine. Ne e po të punë. Respekte. Kalën e mire. Gjithashtu. Gjitha njësit. Vardojmë 10-6-6 dhe të nga më dhe të marrë piti. Ej, me shpa, me shpa, me shpa, me shpa, me shpa. Ja, lëti me leje shka po të më konfisku. Pse? Kusht ta ka konfisku, vjen e merë në 10 në stacien policor. Hajë, që shtivi. Hajë, që shtivi. Hej, mërë Allah, që ka bua qati? Po la, vitë pak të nxerë një aldi. O lek. A të fi imroj, më bora, më imroj. Jo, jo, vitë pak. Së është kamarras. Ka dal, ka dal, a kina e aldi tjetër? Ka dal, shefin që të në komë, se së mirë, dishka. Ja, u shnosha, se... Ja, se, po, u shnosha. U shnosha. Gjit vlog. Ka qek. O, Lela! Shkendim të ndjerit shumë! Apo më shtoni njone? Njone? Lej, leta pështona jo, leta pështona jo. O, lak pe marë, mrejna lak, pe kinë... Vaj, njo! E mona mrejna lak! O, së zba! Dajte kinë, gojnë! O, rejtë të ojë kinë! O, pasha një lak! Aje ka bo buta loq, ej! Ma bre, o bënë, o ljup! Ma bu dole! A djemë bërë për zërë. E, po vërën me. Allah, je këtë të prëni. EJ! O rënë! Lek, hadhe jam me kërë të suatit. Oh, Allah, e veç me të po. Kështu vjen dhe mu me kërë të suatit. Ljup, mi e ljupë. Ma një bre vlazen! Ja kam qelë djerë. O, ja vjela helikopterin lak. Ma bre, o bënë, o bënë, o pasha një allat vrava, o bënë, o e vrava, e vrava. E voleti, e edhe 5 sekta mirë. Ku. Largonë pak që i zonë një furë. Bëllë mirë, bëllë mirë që. Ka zonë të i bënë e kam morë, ta morin bërë. O, feri këteja, ta një ku e kam shperë blimin. Jësë shmatit i kam morë. O, dje ma bre, o zët bre, o Allah shok. O, ti Bruna, a kina e lëti vla? Po, po, kam. Paloj to që do, kush është? Kam, shumë. Kam, shumë. Ta fut plom kryet. Aba me dikë kushe. Jema, a... Njëll një mërë për jashtë. A po lirot dhe një, o! E, a dhe pet një lirot që, apo... Qërë kjerë dhe shkotit? Apo një një? Po, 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 im ka njim. Qërë, a ka naj kush në nevoj për naj... Une kesh kesh pi kome. Kolege! Avanil! Nuk din me më shnosh kjo bat, sa po më shnosh ti? Qta shnosh kjo, ajde mrena! E, o ti ronë, cja ku e ke? Mo e lak mrena, mo e lak mrena! A mrena, pikohu me vishim! Mo i dhe pikirët, e, dhe pikirët! Dhe pikirët! A me hypnel! Net, përda! Allaj ka duni! O, i ki mu se mështu, jo let!
Ai qëtë të bëjë repair, unë qitë. A që trena që tu mërë? Kullo gëj? Mi qëllë njerë i supë këmë gëj? Parking? O, përshëndetje përshëndetje zonja e mëse. A më gëre që më unë qëtu me papa mjë? Mo bre! A lakë e okë? Mo bre më që ja kaj nënen! A dhe o shimë. Oh bre, në unë në haqë që s'po baj ka... O, bas kërë qysh nuk jam pigujve. Okej, pigujve, kolega? Mo, më se afra se më s'pa abitesh me prej gunin. A bën vish pak të... Po boqe. Blue face looking guy. Po bu në gjithë në ndi, kjerë i burë të mullet pru. Qa ka bot bre mani bre vazen bre se më tranu cu po në la! O dhe kisha të gjithë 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 të Oj, motër, apo dhe me mbo fotografim të poshta, mirë jam, mirë jam. Dok, në kje sveta, apo me lonë një numër. E, sotni, nuk i nalë në këtë... Lëk, sa njeri ka ardhë që to. Në kje nalë këtë me krytë të tyrën tonë, që që kje nalë plikë. Da, është i me mra, unë kjerën burë... Okej, një gomë, një gomë, unë nuk thash sen. Unë e thash veç pak kom probleme me gujë. Rysë edhe një ka ardhë unë ti në gjithë. Gjithë kanë regullë është. Ja, ja, gjithë kanë regullë është, gjithë kanë regullë është. U shnosha. Në regullë. Po, po, shnosha, e kom përdo një antibiotik në caba. Kallo bukur. Kallo bukur. Kallo bukur. Doktor, doktor. Që edhe një është të një gishtë në bës tina në mëjsh, bre. Ali kolege. Ata e përdo është dhe është të një atë. Po, am ato orde. Hajde. Am ato orde. Bjerë, bjerë. Mos gjuj mërë. Kusho mërë mërë, kuj mërë, ja vlo. Ej, a jenë qëtë gengu tona? E ki qatë dorëz me veti. A mund shumë e dorëz është e më kom veterinari dhe është jetë. Veç lubrifikoj e pak. Mos tjetë e dhim shë qonë. Po, veç lubrifikoj e pak. Veç lubrifikoj e pak. Alloj nuk jeni normal. Alloj, alloj nërë i qatë njërë. A jenë një dorën? Ja, jesë mërë. Gjithë shkanë regullë është të ndërum, gjithë shkanë regullë është, muni me vazhdu kur dëni, falemdejt që ketë. Kallë një bukur. Ajde, ti e shtu nesen... Jora që thatë mira. A din kjo për prostat nesen? Lëk! Mo se put shajt i një, mo! O, lëk! Nuk këna ka shajt neve, a dite. A, dhe jetë në. Kitë familje, lëk. Alloj, qati, është gjëna me lonë këtë gengë, nuk kanë fajt që na kanë qita ta. O zhëna këtë loj gengu! Ku obe blindi, ku obe blindi. Qërë e lak, ha e lak. Jo, pre lak, jo, ej. Qërë, një vro që aty, qërë, qërë, qërë. Qërë, qërë. Qërë, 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 qërë. La, qa ka bo qati, nuk di, nuk di. A, gjujtëm, shkotë. Ko shama që kime flëk gata? Unë, unë. Rën. U hetë pak të parë. Aksë, aksë, aksë. Hec, hec ti. Po që është më s'karë notification t'karë dhe mirë. Burra. Kushe mure helikopteri me kushe mure. Zerni edhe njëherë krejt kjerët hekma kjerë sfati gjuhin ujti ku ne. Kjerë i sfati? Hekma e gjuhin ujti. Pa dhe pare, naj pare për altiske na. Jo, jo, kjena vina me i bangin. O, që është t'ashti jo goj. Hek një këto kjerë, hek një se o bo muti, krejt, mut e kem bo, krejt. Ja kem kajt në anë ndjema, nuk pëdini as kur o bol, as... To, nali alarma, to, rrana, i ljop. A mo vishar, më sarën i vishka, më bo më në nëzonë, qëta shti? Vende, as mua bleni divela. Da pare, mi më shet. Mare, këte shohë, pi ka me ble. Po një me apë, ma mare ta blej, po se ka blu. Kushe ka qatë kjerë? Kushe ka qatë kjerë? E te imë kushe mërë kjerë. Vraj, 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 vraj. Më mërë e. Pa, pa, vraj, vraj. Më mërë e më të analisë këtë sirenë. Pa, nalë atë mutë mutë që i sa atë! Po me cëllët nalët, me cëllët nalët se s'pëdi. Më bullet pru për shaj të vraj. Zvon të njëtër. Vë jemi, bro. Ja, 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 kanë të pru shtashtë, shtip. E ke qatë kjerë? Snic, nërgovi shpak? Apo shkoni të mekaniki, shkoni... E në gjyres të kjerët, bëni krejt zi. Kam pare.
Ai pa gunti? Sunem stop. Me është ati kush më ne zi? Ai pa gunti, pa dro. O, e të prema se më shërdo unë i pa gui. Me një bëni zi. Hajde pa gu më ne digl, mas. Hajde pa gu më ne digl. Shkoni të mekaniku, bëni krejt zi, hajde. Bova. Prejt lak salon është të vi, ej. Mere, hajde ti led, mere shto. E ku marrë në një kjera, ku marrë. Kuj led i tjetër, me fjo gata. Shko, valja kone. Mere, qashtu. Goblend. A të mekaniki. Ku je brash. Ljok, a pe mere dhe ti një kjera në mëjsh me bo me në gjyrë dzez. Po që më në mëni. Shto. O, ku shto që kjë. Mere. Që në gjyrë me bo? Dzez. Dzez. A do në me provu që t'kjera? Talja, ka me bo. Përshëndetje. Përshëndetje, apo do me provu shpejtësinë e ç'tikerre. Ja, ja, e di se është jashtëzakonshëm, e di. A mu përgatit nu? Për, o, o. Albane 04 raport. Kemi urdhër më përgatit fort. Respekte. Hajde, lak, a morim na tjetrin. A janë ballë më pesë kerre djema? Kush do përpara mua? Kuku de. Kuku lak. De kolak. Një klink jon tu orë që gjithë në atë një gjatë tjerë. E, me lak se maru me pashalla në qatë, e kem të pru shumë. E kem të pru, e kem të pru. Mora me mshelë dy që shpijen, se apove, këti në mrejna. Pi murëve. Normal që hin lak, hajtë se këshujim, menujim. Hajtë se gjithë një barikallë që në një dhe. Në ditë një mirë. Shko lak, shko lak, shumë në kjerë në zila, kajtë. Që në si kam vështë të vritë do këtë mu. Çe çe edhe ky budalla, çu ky budalla, çu ky budalla, çu çe veçë. Çe veçë, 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 çu ky lopa, çe, çe. Çe, shkon e bleni dikë dhe shkon e vran mekon, çe. Hajde se ja ka ta nënë. Çe, çe. Lak merë kerrën e zi. Jo lak, po janë kerrat. Merë lak kerrin edhe bën e zi lak. Ka marr parë, ja marr parë s'kam. Çu shi arti kush? Pashallon sa vish ku ti vraj. Mo lak, jo me vraj. Po do një misafir. Jo thashëm po jo vin. Përshëndetje. Përshëndetje zotni. Kam ta tjerë kan. Au lak. Ola i ka pak ti? Kjerë që i basket box në që të kjeni orë ku ku... Shka qaj me kut pa... Jena në belau me shumë familje. Kut pa më shoj. Mo, pse? Mo, fajti më fajl, mo. Se... Jena kriminella. Pa hiri me fajl. Zot jo bekof, qa e qka e mira ju ka pru këtu? Në ardhëm në vejt për antarësim. Allah i mërbos, tash për momenti në kem plëcu nume në fërt. E bre? Vesh... Spo di, njerë për momenti njem full. Po, a? Po. Ja, bës, e shes. Do me thonë, s'ka hajë, ha? Jo, valla, për momentin, bës, jem full. O, s'ke më bës në janë, a kena me të mundër. Mekaniku më se bani mund. Shun. Jema e kena... O, bro, jena në zërët, nja për momentin, s'ke na zarë-zarë e na. Nja, po do në dy digla në ekej, ma njërë ma s'ki po shonë. O, s'ki më cëndë, jo, bro. Dy digla në ekej, dy digla. Shuni, njoni full. Apo një? Po, po, po. Sa pare? Një digull 50.000, për mështë këka ordu 45.000 euro. Për padrën 40 edhe u kryva. Ha, edhe 40. Nëse bini 2, jo pojnë 70. Vështë 30 i ka. Vështë 30? Jep janjo, jep janjo, s'ka një. Mas një shtarë, mas sport, jep janjo. Bank i ka. Bank i ka. Ani, mi qënë me asim. Ajde. Mi qënë me... Ajde, ajde. Shko mas telefon me vejti. Ani, po, po, lila, këtu ja tjetër, hajt. Ajde, që shim. Hajde, jo, bra, i gora. Kome të vral, let. E, cypre, e ke atal t'i joti. Zbanashtu. E, ku shmu gjumbe, e. Bos, që do një 30.000 o 6.000. Me që kur ti mërë një parët me vejti. Atal t'i joti. U, bo. Hajde, shim, i kësë. Pse le dijen rënë ka të qështë? Qe, kush u kime këtë kërë të gjelbër të vla? Njak, shma në gjyre mi bole. Zi. Kush u kime që të kërë të gjelbër të kam interesan? Lej, dime. E që e ka bën letë këtu? Njak, mekaniki bu thot, ju kini me pagu. Unë e s'paguj. Paguj e njak, që atë unë jo ja përët. Pules, pule mekaniki. Që e unë e vista, që e unë e i. Thuj, o ka vjen a i që i ka përët. Kush o vlo me një kjerë gjelbër të vlo, me sultan si tunin. Vlo, kanë rëshit njerë s'kejt më ndukët. Kuj? Kanë rëshit vlo një zia, ja, s'ko me hi live mop, ju kanë zhej drejt. S'ko me hi live edhe 2-3 dit. Patro, hajde me mekaniku për kjerë. Kush boni qështu? Une. Ani, ani, lak, ani. Lak, edhe për ty, dje që është live stream i fundit, lak që kemi me hi live bashkë, për t'kanë zhej. Me Bruno, me mu. Hani, lak, hani. Me Bruno, me qenin.
Ja, lak, e ka pas si si lop, si si. Si vit. Nuk muj qati kështu mo, pesëm. Nuk muj qati se. As nuk din kura balla sen ish. Non stop njejt. Qo e lak qati, bërë në meci, qërë. Ju dua qati, be veç. O, s'ka, s'po di shka mi me thonë, ja u ha zemra t'kejt dhe. Jo, se këti qështu duhet me abo, këti, këti s'ka ndryshme me këtë. Erdo në policia, ku shë gjojke për? Jetën ka mi janë zi këti, badi ava e kaki. Kush o mërë që kjo me mu? Kush ti je me mua? Po dhe? Hej mërë, zoti mal. Hej mërë Allah. Po ka për shkaj për më qënë zoti të shkuj njërë. Një në kjerë dhe rikë për në. Qati, a besoni që vesh 1200 like e kini bo? Ej, dili beja është ju që i kini ndrejt që kjerët? A besoni qati që vesh... Po vesh gjyre në zez? Po vesh gjyre në zez, kur gjët jetër? A besoni qati që vesh 1200 like e kini bo? Po mre mekanik? Kolbe? A, një po pras qate? Valaj marrë e kof qati, sa vete në të në këshyrë? 2500 vete, ej! 2500 veta në stream. Okej, din ta që diçka të ndodh, ej. Ej, kush i ka ndrejt shkerrët jashtë në dalet presin. Kështu po thot policia. Ani de kush i mekanik me të hec. Shkoni krejt, bëni zikre, djema, ikni, ikni. Mos vini këtu. E ke armën, mërë, e ke armën. Shkova të rrone se ti ko ke njeri keq. Ikni. Sa kje robon dhe ishtash? Olja, kje është mekaniku. Jo, vesh nëse ka dona me polis, që përgjë dhe për krepa. Që përnë të dhe? Oj, mekaniki. Probleme, pak në probleme. Ku, përnë gjujti në? Se me përnë gjuna, o ti e bërnë. Probleme, e kokën. Olja, ti robë mekaniki, në i fatë lumi kokën? Shumë je ka e te prëni, dy qështë djemë, prëni me, së rizëshim ka i thëmë? Olja, që kjo plan, s'ka me dhejës, po t'kall dhej. Po i mos dhejës, po ne mo dhe mërë lakë, tja... Tja e ka venën që e kom problema shka, i kini po gjoma të zi? Ja, ti vesh po avet zi, lakë. Ani dhe gjoma të dashtë. La pje! O blen? Olbe! Shkve me e ljopa. Shkoj! Po imra na une, ju i bini kjerë, ta pëtin. A i ljopa po bëjnë. Du në lakë. Ua mu vesh më ndreqë, jis me ljubi barë. Ku o mekaniki? Unë jam mekaniku, qa dhënë me nërëjtë? Shkoj të abonjë një repej. Asë, otin ku mes mekaniku, ej. Gjo më të zi, ja? Po të zi, shkoj dhënë me nërëjtë? Do të di, pas e problemi shtete, nuk ka mekanik. Ku me të mekaniku? Shumë. Koj mekaniki. Shuk, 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 shumë baba. Kuku. E këtë jo, e këtë jo, e këtë mekaniki, ja. Jo, jo. O mekanik, hajde bre, të tjere të zëjtë më nejbua dhe. Ola, ti i funi në rrënda, ola, prit. Se që sa njëri orë, për. Mekanik, o iko, padre. Ua mekanik, o shtu mërke? Po iko, se së dume dit të iko. E të masë, o blen, do i ljop. Qka tha? Shumë negativ, ke, që e që kjo. Edhe për punën e fatur është të diskutu me ta. O mekanik. Pas ka fajt jube, as kjo se e ke mytë njërin. E kena, që dardë një kallë Bës, që unë t'a pagu i kret, unë t'a pagu i kret. Shka po të një me po për thanë zimi po kita. Vesh kjerët e zeza edhe gjomat e zi. Nga ka po policia me të zi që ta. Tri kjerën e ka po të zi. Ska lidhe, ska lidhe, nuk e din policia, hajt. Bës, veç... Se som leka me hyp, vesh një minut, vesh t'a provoj për kënejnit. Që e din? Meren, meren djema, qashtu, meren. Gjomat e zi. Edhe në gjyre në zez. Perfekt, perfekt. Një minut. Metallica a matë po ki qërë. Qështu qërë, Metallica. Vesh duj më sti në krejt, ti morëm krejt me rana, nëse e pojë sorë. Mas të bojmë tash t'i këtu lugë. Disa e rënë. Kësh më gjunë me push, kej. E, nështë të kërdi kësh? Ne ma mu të. Këtu s'ka regull, djemë. Bere tjetëri, me rana t'vinë. Bo, në heke atë kërpja t'yt. Rruj u lëk. Mije grafikat shumë bukur, mashallah. Shumë bukur grafikat. Ej, një kërë është me njërë dzez, bëne lukpik t'i kurse kam dalë pisë të veri. Se dole? Se mu glitch në gjujke vetë karakteri dhe nëzër këllëti në gjujke. Ej, kështë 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 k
Qa tjetëri? Tull ka këte e më gjuhi këta. Valla vetën dhe shkëllë t'i më gjuhi. O zot që shpe qëtë kjeri në mkalli krejta. Sa kjeri i bo me mërë ko gjatë a? S'kem lockpick e. Dardiko, dardi, dardiko. Vos që shpi qëtë ku, ku sa bukur pi qëtë kjerë në ejtë. Bënë, bënë lëkëpikin. Ik, bënë brema së më këse si edhi! Po qëjlë bjo, qëjlë, ajo s'ka në valla, ku. Edhe që ato mas. Qërë në atë farë strategi e mja, bërë të temin. Bërë, bërë, këshë qëta, bërë. Dardi njeftimi s'ka ardhë, valloj, brut nuk e di. Po, po, që ashtu, që ashtu, a i tuja boa? Po, po. U në vrojt, u në vrojt, u shpi fejt, ej. Ti bënë mytë mua budoll. A je ljopa qka je ti? Kush e të boksi tane, kush është taj? Një unë ishtu që. O, na mytë i tome. Ska një le fitërën se e ko aty kush në ka mytë. Ne që Allah hile futja permanent. Se në kartë pe i nga i sërvej tjetër këtu më nga bërë mytë. Edhe runin e kom qëtu. Uës më bërë. Unë e vishë me përta këshyri saj. Edhe nërqë më qëto, Allah hile nërqë. Ta kom dreq. E bone a? O. E bone bam për më nej. A, ta në e u kry matë. E mirë. Edhe dy kjerë i ki bas të zi edhe u kry. A, në vishë, vishë në të jamarë. Hej, njone në mëselasha pa ta ish atje ku e kjerë. Mi, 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 rëgjeta, rëgjeta, rëgjeta. Brokjem, brono, brokjem. Qa? Pëtë livrës pak më së të bërë. Qe, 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 qe. O, ka me kon, plan. I bukur ka me kon. Qe, qe. Ej, o darë, tu e për ljokon. Tu e për ljokon. Po ti, a, asë muni mi largu kjerët për sujta? A, du t'mi largu krejt? Edhe ljokon me t'ma bënë rëvaj për. Ljokon paska, ra. Kumër. 34 e paska ljokon. Paska, ra. Sa ke regi mbo krejt zi, nalë? Edhe sa na kanë me t'mi bo gjomat i zi, ej. Edhe nja ose të jasht. Shtine, shtine, ec, shtine. Bane lockpick, bane lockpick që s'moj. Po ku sa bukur ka do këtë kjerë, o zët. Ej, bëme la dola fikë. Bas, edhe dy kimi bo të zi edhe për të paguj edhe mund cisht edhe qatë ljokin. Se... 54, a? Po, 54. Tom. No, i fikë. Edhe qo, më ishme nga bot zi, qo, vitë gjoma të zi, qëto dhe qëto. Alshan. Hala. Ekstrem, ishala kam nga funksionu. Këta për e repere. Hajtë, merë, hajtë. Edhe qëto. Hajtë, hajtë, merë, merë, se bërë. Gjoma të zi, ma si kemi bot jem. Po i kom bot, krejt, gati, krejt. Lejti si ka. Amerika modhe. Lëd, që bërë një gjoma të zi, ljo. Falem dhejtë shumë buda. A është ti që e vëzit tënë? E, bërë, s'ka që që to, ja, ato s'doj me vëzit. Bros, ja, vëzit që tënë ti. Oke, që to e vëzit june. Kret. A ta ka bërë t'jun që dojnë e ka? Po, që to e bërë, bro. Po, që to e bërë t'jun. Bruda, falem dhejtë shumë për supportin. Amerik, falem dhejtë. E pas kem edhe një bre burë. A më lak, s'ka lidi lak, kjo është plan kështu e bojmë. Këto e kemi bollën 5-star lak. Jo, më si qëtë këti kur gjokë kështu, abdin. Bën e krejt një cia i vesh më ishme bo full tune, abdin. Se më akupton pyjtjen për gji. Qa full tune? Pyjtja është lak. Me një kërë, jo. Dë vetë avion bankën, 5 rinë të kjerë, ta qysh? Po 5 atje, abdin. 4 rinë të kjerë. 3 në bankë që tu e muajmë në një veqë e muajmë, në ajsen. 2 du të nuk në bankë. Ose 2 të bojmë brish, nuk mëllak. Mja ka ndru fellet edhe mja ka ndru asë pujnë bre. Skader. Ko thuj, thuj, thuj mërë të ekse vrajnë. Bës, nikëm, a mund është edhe që ta asë pujnë, ma bo këtë njejtë si kur ato, a mo kjo bëkon veqë i shpejt, apo këpëtën? A bën spoilere, ne. Qëton të abonat shpejt, vëllo. Pe di, po, a bën qëto mja hek veqë spoilere në këto senet, apo din? Po, mërë ja heki. A mo me bot shpejt, po mja hek shtu senet. Po, qëtasht. Edhe gumët. Që stok e ka qështu. Veshtë ja heki edhe qëtë. Edhe shto fellet, e a mund është me qu ju, a? Po, mërë më një qu. Edhe a uspuj mja lën, oh, oh, krejt e pas kanë qështu, a? Me karton. Po, te? Edhe shto fellet. Qështu me lëna? Qashtu ti, fellet ja lën default edhe... Që e bënë, që e ljopë? Ik bënë, perfect, perfect.
Mera. Fale me, bă, sa t'i kemi bërë shkrit. Prede shta kërë dhe shta. Me thuj t'i bëhet gjama të zi. Ma ka kajt none, no, ma ka kajt none, s'kom pare me pagu këto, ej. S'kom pare me pagu, o, vlazen, s'kom pare me pagu krejt. Gjama të zi qëti. Nuk kom pare me pagu krejt, mëre. A pa se një minus. A pa në një minusa? Mdo këtë pa. Dhe pikirë? Mira, mune me vazhdo. Dhe pikirë, dhe. Fale me njerës. Nuk pëjtojnë, respekt, nuk pëjtojnë. Të pritojnë mi i kesh? Njeke, njeke. Në bëm, që vë jenë ato e ndjek? Njeke, njeke. A i mërë të kjerët, bënë mërë kjerën? Qa për të me ato, Bruno? Qa e ka të me atë kjerët, Bruno? A, fa vë kjerën mene. E cili për tëmë, o, kuku! Së martin e duën, lak. A, bre, lo, hello, hello, Allah. Hedet i nërëshin njerë. E, jetë, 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 unë nuk hi më live chati, nuk mëj më hi live kështë chati, nuk mëj, definitivisht nuk mëj më hi kësi live se nuk mëj laone me lonë shpirtin këtë. Kika, po ti vetë plani në dashtë e mu bëllu. Hilaka, nuk mund është pa roka, qka? Qa shka vojtë lave në nërë për me... Loti rjedhë nga siri i kur ti se shikon. E, ku jene bra? Hadi të dojmë kjerët diku. Oj, lo! Hadi lak bom drejt këtë një ven? Qek, që shamë rojke. Kërë ku jam bëtallë. Jo, lëk se ti ban foto, a ban dishka ti. Ik, ik, ja, ja, se kam këtë fore. Ku jen tjerë? Ma, hajti, belen. A ka anaj kërë që se ka vësa të vizit t'i kësh? Pa, grafika, e... Nikom, një, sa i kem? 5 i kem qëtu, a ka mo? Në është bigal të e përnë. O, ben më shumë përgrejt, sa i kem qëtu? Ade, bukur, shumë bukur ka bon. Ade, i lojmë kumër me jasine. Bono, ade, i pëtone, bono. Nikom! Po, i pëmë që që kemi me bo, ej? Tojnë e bomërë. Nikom, nikom, nikom! Ajde që po drejtona. Bruda, falim dhe të shumë. U po hebe t'i këtu, unë e kërë. O, t'jem! O, ljop, subhanë Allah. Po që shkë? Po kësë e mërë po mëra mu, o, ljop. Në rishpek. Pa, e buda, dhe mërë mu mëra i ti. Jo, burë, kam boj nervaz, burë, ljop, krejt! Po kësë e mërë mëra mu? Menova më si e qaj, burë. Budal, burë, njerës t'lujtën. Mus me pas të rungë hish. Kape, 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 kape. Kape, hajde, kape e largo, hajde, hajde, hajde. E, bo më si a kohë një nonën. Që më ka kohë. E, pash Allahen, kini bo nërvës fërt. Lemë shtu, lemë shtu, ikë, ikë, lemë shtu. Kape, hajde. Falim dere shumë, bro. Dë dua shumë, bërë, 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 bërë. Mere shumë, bërë. Shdo, shdo. Të rëve fa gjumën? Kon? Si a kom nëmën, bre. Ta, shprit. Kam shë i zëmë mytë i bëdallë. Sa e ki i lak ato? Që e mirë. A bëna? Që bo. Më bëti vëlla pa lire. Ka në ka pa pa lire. Me qëtë pasulli, falim dirë. Ja ka me kjerë në tardit, koku. Me qëtë pasulli, falim dirë, vëlla dhe nërë. Ja, be kaja, në olë. Sim sniper është kë, sim sniper. Sim sniper, sim sniper. Sa, a ma vjetë në kjerë në? Në sim sniper, po. Pa, shalojnë ma vjetë i kjerë në. A i kua? E vjallë, e vjallë, e shtim sniper. E vjallë, e shtim sniper. A i shala e nëzan kjo bre. Shala e nëzan kjo afu që t'i banë shpejt. Por është zotën që e këshyr brud. Nuk mund e këshyr. Po me këshyr me kontrolu lak, vi shkon e gjon kjerën që t'i vëzit që e njërë ditën e mirë. Po zdi këto më është e oj lak, zdi këto më së këtë zi. Oke, sa i kemë stash? 5, a? 6? Oke, s'ka lidi. Që në më s'ku një në kërë vejtë u kërë. Lak, mere që këtë kërë se apet me muko kështë zotit. Një moftë. Le pak mu ki bo, bez. Zdi qysh me tek, s'po di qysh me tek. Sa i kemë, 1, 2, 3, 4, 5. A jem balë mëre? Balë bre jem, hajde. Pa, ma se kitë tjunë, asë nja. S'ka lidi, ish, pëshonë të më bofë, mirë, mësë boni, që me i bo, hajde. E që shop Lani, na mu me prit ty dikunda. O, keni me prit. Leoni është bismilan, te kap mirë, pse ma vjedhën kirin. Rrujë tash. Ku me prit në aty lak? Ti tash e bëjmë një vend, ku me lon çat vend me na prit. Ai duke te xhamia, te xhamia madhe. Çora, po shën lak, çu shtuçi me na prit ju diku ne. A mo një vend, nikom. Në aeroporti kisha. Aeroporti. Te aeroporti? Bën edhe te aeroporti lak. Hajde. Ama kanë dhënë më përzi çu shavdem. Po te aeroporti. Te aeroporti shkojmë tu përzi këtë kështu, po din. Tunel duhet lak, tunel. Tunel këtë poshta? Kus në ashtë dikon në helikopteri? Ati andera, po anja shkujmë? Duhet me i dikon në ashtë helikopteri. Êshtë një tunel qëtu bre, dikon? Ani po, bën, për e blokojmë që të i kjerë në da. Hajde, shkujmë. Këtë cili tunel se di ku e ka thuvi, shkujmë që tje.
Hajde mas me. Pa jetem punita. Hajde mas me. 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 Să spunem mint mai în tunel, doi ediem, să zic tu e mi-s aia. Po, ai de te țiri tunel, bu fost, bă. Ce-a bă, ce-a bă, ce-a bă, hai de miră. Asta mui, da, mă, ce-și... Ama sa kera e mește, sa kera. Na shojim policia, lea, ka vdin. Nu s-ka lidhe, lak, nu s-ka lidhe, le t'na shojim policia. Ce n-a lishtu, hai des. Dua? Po, bă, bur, shtu i bojim 4-5 kere. Hai de. Ma na zine që një kere me hek, lak, se ju 4-5. Ani drejtohet ashti në rrug, burr. Mi është, drejtohet. Ka ba dardhë ma mirë të aeroporti me shumë. A shkojmë të aeroporti, lak? Ja ba, jërë të aeroporti që të qëtë. Ama shtene që me dalë, që shtene që me dalë. Shtene një kërë që aty edhe ju krejt kini mene qëtu. Edhe vi qypim. Shako ki të gjohet gjallë, shti. Pa pa vesh në parkomë se kena darsëm. Kena darsëm. E cës, lak, e cës, e cës, e cës. Sverat, Sfirat, pajtim. Kamilion mërë, kamilion mërë kjeve. Sa mërë? A më flamur për të radojnë. Hadi shne, hadi shne, se kam redi, hadi shne. Ishala dhe e si kja. A, që ki plan ka më konë shumë. Hadi shu, hadi shu, hadi shu. Oke, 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 o, perfekt ishë, hadi. Shure, hina shtu me kjeve, i dojnë a kjeve shtu në meskej, ma më ishala s'na blokojnë anej, edhe ikim. Nikom, lak se... Ti thom dikujna rrishtu që mës përna adin. Që e bukë të rrinjë. Jo bre, mës përna adin, që e stream snipe, që e mas, kush është taj? E kush, e kush, e kush, e kush për shkojnë bërë. Aj që unë e rrinjë, se jam i laqë për që të stream snipe. A e ka rrinjë që tullak? Pa, unë e rrinjë. Ajde. Unë e s'kam kërru. Ja, këtë unë për rrinjë, si mës. Unë e rrinjë, unë e me ledin përrinjë, që tu se... 4 6 jem. Djem, vish pak, në fakt, këtu du të mënej, vish një njëri, e 5 është ku në bank. Ja, ja. Të një këtë vim, këtë në bank të kërë. Po, të 5 të hypim. Niko, niko, që vish një shka. Lej kjerë që të qe, të 5 të hypim, se cilin kjerë dhe shkojmë të shpëndoa, po? Po dhe? Ose, bo në dhash të. Ja, ja, që është to pe kopim. Ama këtu njërë vinë stream sniperë, du të lakë. Ma hupin kerat. Unë jam me një digull, lak, vin 4-5 vetëm shosh në boj. Ani rrëve rrëve me një. Edhe ledi rrëve. Edhe ledi rrëve. Edhe unë, edhe unë rrëve. Po zhë me digull, ofte më, e kalatë, po zhë. O kupe djebe vlati, kupe djebe. Hajde si, mec. A kem ka kem me vjeti? Ta prish me aksione, në rënë. Unë me bronon për rikë të vej. A dhe në marim shto me matë? A ki pa nëse? Edhe unë e për rikë që to. Jo, shkoblem me këto. Që ki kusha? Bërë në rriti këtu. I, kërde, i. A, sniqi marrë. Atë, me në edhe pajten. I, sniqi, ku sniqi? Jo, sniqi, kua? Të, të, të. E rrë nishtu. Dikush këpek? Dikush këpek? Pse? Po pes, o të një... Po për shka pes? E, ma mirë, mës përzi më shumë, mës në shoka. Se kapim një stage. E, shkoni, shkoni. Shkoni, shkoni. Shkoni, shkoni. Shkoni, shkoni. Shkoni, shkoni. Sh A të një përgjendje në shpëdojnë? S'kom këtë kraker këtu me veti, të shpija kom. A shkëta morim. Në pija? Ja, s'kom e. Veq e shala zvjen dikush ve burë. Nuk vjen kur kush eqë, hajde lak, shkët që në shpija. Në snajper eshë me. Pozicionon në Jusion është rejni, dërsa të aprovë. Po dhe po, po më shefë, po më shefë unë atiko. Dhe këtë një policia jo veqin një këpeka. E mira smirë si shkon, e mira smirë si shkon edhe teshat mi bokre tjera. A din të njejta, po hajt. Desh mu të la krejt. Po bën mu desh. Ej, sa veta e në qëtu? A kish mi hip? A sa mu desha? A kish mi hip na për kjeran, ej, diam. A kish mi hip na për gjepek, a hip. Hini na për kjeran, a din pse? Ta mon vin na nisë një krejt edhe na me që të kertonin edhe hajt, bo. Një pasajon. Njoni pe njeve del, e vëzit njoni në kjerë që aty që e met edhe ditin e mirë. Po në dikush me jazon në udhën aty ma minjen aton kompa. Në fatismona. Kika na mshejle. Rona, ki kraker. Kush ka lëkpe? Qështë ta kom jep njëm duket. A kena ashtu sërit në qëpi? Po më duket.
t'ja blokoj. Tek shalon që t'kallaf se për nazon ndi ka më vurë. Po ne jam shumë në lakë. Po ma lockpick qatë. Jo, ma, ma, si, A keni lockpick ju? Po. Mirë. Kena po. Kena, kena. Ase, se kemë shpillar. Lene këtë kjerë të qelë kemë zaglavit, ma. Rëni jarë, se për vend ikush për jo fshin për jarë në kjerë. Ajde, se që unë e rrë. Dalu? E që shumë zërë kjerë në të për... Dëshën kjerë ashtu s'njënu. E pëse... Tu, bendit s'po moj me përdojrë. Success e fillë pare, ne. Pinkiller dujnë. Po s'ka pinkiller të në shpi me vli. Bandasha. Ajde, ju në kalzoni kur jeni të arë, dhe i pak për hem. Unë e me tja përmë. Qysh? Unë e me tja pinkiller. Mere i sënë, në? Qës mënësh? Mere në zi. Banë në drop. Hajde, cikim. Për i shumë këtë bletë pjumë. Kam unë atë alti, sotë. Kja dhe mi ekron, ledion, kejt e ki. Ej, pritëm një vesh pak shtik lejna. Eja, me e këte eshë ta? Jo. Ama eee... Jeshta mi e këllon... Shirt spent. Pas ka benzir, mene që ki kërë. Soko! 3 të rrët. Valber pasaj. Kutja slash shirt slash... Hajde, hajde bismillah. Në duhet një stage gjës jush. Shirt? Shmin qartë, dhe pent. Pek një tesht. Dhe pent, të? Krejt hek një, gjem. Krejt një i t'bom. Hajde. Hajde. Hek një edhe maskët hek një. Shirt. Pants. O. Anë. Qati më sarroni like edhe ju që... O, kushtek. Ma më rësnesh. Ledo për rësnesh. Shukë bënë ndeshe. Qati më sarroni me bo subscribe djema, se me subscribe anë një mëni tjepër. Ljak, veç pak, ku shkojnë aty... Ku shkojnë aty e na krejt që... Solo. Jo, jo se jo këta. Veç një kerë ashtë i lirët. Po, po mërej, na që e në të bon ka hypë, shodoha më tonë kjerët. Nikom, ljak, që na që... Na, me që të kjerë ljak vazhdoj, ma petë. A në do më vishë presim njësë t'ipin o këta? Po, ta më t'ipi, këta jenë a për kjerë lak. Po, kur t'him në aty, t'pestit njësën për herë, edhe shkojmë t'u bolje që kështë, frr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 
Qure, unë nisna para ju me kjerë, dhe ju nisi ketë mas me, edhe vi silën. Këni, unë e kuqiti dhe dikush para me, e ja, ja, ketë të dorë, u desh një arbon dikun që në kam zhrit mina edhe ato blokohër. Snish, edhe na kem dash ashtu me bo njerë, pa po dojmë me bo që shtu të këshujmë, apo ashtë na i qysh. E, një një pi uve shajnë me shku, me vjen bankën, ja, del, dele me një kjerë. Unë kësha me drupi, rrëk se helikopterë nga ka lëk. Ja, be se s'ka pi shala. Ja, lëk nga ka ati. Abe, është një kjerë, një kjerë rilisht ati, o në gjosh. Ka dole, lëk. Ta kapim një kësine, një kackader dikun. Musi vazni, musi vazni mre kjerë ati. Qe? A njërë që kjo? Ja. Policia. Aha, njërë, njërë është, njëke, njëke. Policia. Indja thës. Jo, sëtëni. Sëtëni, që e ki punt? A, po vjen me neve... A, me me pe kokain. Qysh? Kokain, a po dhe me pile. Qyre bës, ormen... Qyre, të kjerë këto dhe shokë jam. Na falj, na falj. Ishtë keme të e vetë për një kimik. Vazhdo. Çe djathtas atje parku te vend. Mati çan ka shtua. Lakin djathtas aty unë çati apo i kryt. Putja s'nash kërë ti pikëres apo mirë. Po po s'ligon. Po bëj çe veçi se. Veç një sekond, bos altin e kin kryt mos leves fort. Mos se bot molle, hip ka ta dalë. Shkoj kthe s'lak. Shumë nani man. Po bos, his mos tani bos. Ju s'kan vë. Çe dhe jam nenda këtu kana. Te mor me dy. Po, lur nga zoni, lur nga... Ale, mështu lur nga zoni. Qa, shtu qa, shpejt, shpejt. U, krokirë, lak. Kujtë një sërën nga një shtu? Bje krokirë, lak, krokirë. Qërë, ish pak, ish pak. Apo malë, shërë shërë skrinë një lak, se kom qefë në të pavë dhe që e ka bërë. A ta e pa? Jo, a? Jo. Se më glisht diska. A, po më i da të jashtë? Po, gjë shka në regull është. Snish, hajde shtu? Vesh pak, jo, hajde shtu, shtu. Snish, largohu, largohu më shruin këta se na hinë, kështu, pëtim ti.
peshë kohit mohesni, çfarë bën? Jo, jo. Po, po, duhet me pas kujdes. Po duhet me pas kujdes. Çe, viç pak. Çati ta kshyjm. Erion Muca, faleminderit shumë Bruda edhe për një kafe tjetër, se koha do kafe i ke qiu sot. Allah shpëlbjef me të mira. Faleminderit shumë. Respekte. Shumë mirë, kat kader. Çe, viç pak se jam kalçoj. Viç pak. Gati, kur të morë, jam ti prekë. Hajde, 1 2 3. U, viç pak, viç pak, se pas kom. Bruta, faleminderit edhe një herë. Faleminderit shumë. 1 2 3 pocite. Inshallah. Kusha kanë amë mi shtyra dhe keq mi gaftë. Da kfejnë e këmë gjithë, po është e kiqë aty ofër që saj. Oh. A ka dalë, mësugot. O djemë, dilë një pasanjera, si një të arëgju benzin. Bravo bre Lak, bravo bre ta honë kësha zemrën. Bravo djemër, shëqyri kapëm do pare se në leskinin më skillak. GG. Ardet, faleminderit zemrën edhe ty. Po jo, në sot është një pëllë. Hajt. Ardet, faleminderit GG, banka o vjedhë me sukses. I shpejtë është rohën, unë së kësha mujtë, për rrëzë e drejtë. Në më në të pohën, da? Ase keni pohë, isha, ko, ko. Po më në të pohën, faleminderit shumë. Djema, 2500 veta non stop po janë live e veç 1000 lajka është marrë pak. Por no. Shumë që nga të mu. Një penjë këtë dhera. Oh, Amerikë, prej te, prej te! Alla nesëm, du të një anisë. One, one, lak, lima mu lak. Po mdo këtë nesër kismet live streamin me Red Bull, me Coca-Cola. Lak, trotë të kona e kinë të rejtë. Po shaloj, lak! Po fore me metë mrena. Jo, lak, i shala, së përna e pas mundësimi murë, nak, fillek im prek. Amerik, falemdejt shumë bruto, falemdejt dhe për torë, tërman. Po, gati, që. Kualiteti është cucull, jo cucull, po cic, më falni. Kësh gati, s'ka ka mërder. Lak, a dhe... O, kam shetë dira, pa shalla, lak, kam shetë dira. Lak, nuk kom qka me bok, ishko me sekunda, nuk muj! Hajde të vaj kjerë, isto, për ma i dirin qelë, hajde. Të më në të qelë është. Hajde, më sanin, hajde shpejt. Po dash kam i rritë se kom... Ja, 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 brud! Qelë është tonë, qelë është tonë. Për me, a? Fele me. O, artit! Ja, kojtë e nonën e dhe shë papa! Kujta veç pak, veç pak, një cëngë më zëngutërën. Qati, nëse kish pas mundësi për donatort, veç pak, për donatort, me që ka një zemër, është shumë mirë. Faleminderit, Bruda, për 12. Allah është shpërblef me të mira, man, shumë faleminderit. Faleminderit, krejtve. Një së gjukë për me e lak. A dhe ore kisë në gjukë në tja? Oho, ja, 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 djema, e te prunë qëta shti pak, e te prunë pak qëta shti. Ari, të dëgjo, djema? Respekte, po. Po, po. Djema, se e zesh, e rjen. Me milan këta personat të lirë. Po. Në sa kusht e ka një? Allah, i është përbjesh në të mjera, shumë falem dhe. Shumë falem dhe. Do në vetit e në brejve. Po, po, në sa kusht e ka një në fesh. Nuk është me rastigja, nuk me thonë sa kushtën që kjo bukë. Nuk me me thonë edhe ty për rastigja, nuk e krasaj pengën e në varë të reku shtet e juve. Po për ata pëtojmë edhe na puna. Nja, 2, 3, 4, 5, 100, 100, 300. Tre kusht e pilim. Në rajvëllë. Në për një është anë. Djema dhe njerë falim dhejtë shumë. Falim dhejtë shumë. Edhe pa helikopter. Ja, kja heke helikopterina? A kje helikopter, apo? Morë e gjitha një sive, kushtë të një të kalimi lirës e në pit... Leja helikopterin lak botë dhe ma rëzik! Pit edhe në shpax. Pra në... Helikopterin nuk është në dispozicion. Falim helikopterin lak. Okej. Ardit falim dhejtë. Respekte. Valoj shumë, shumë, valoj shumë qatë. Penzit e dalin në anën e ty në të majtë. Shumë falim dhejtë. Horo. Rrugën e kanë zonë. Vesh, kur tjeni afer rënë kalzona, tip mi këti gotë. Doj, lak, përbën, përbën streamja. Që i fa budale për kurë njërë. Levnë, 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 levnë. Kallë në kërë, kallë në kërë. Ne jemi në shpërtej gëmuna. Unishtë, e. Vesh pak, kutoj. Ardit, falim dit.
A ke i benzi me Bruno? Jem, nga nishtë pa që shpiko ju atje, një kejnë kjerën të vozitë. Pa. Ok, nga, unë e vijë aty. Edhe, do më onë... Jo plikit në kjera. Unë e kaloj një, atër i tjetërin do të ndarë për para. Vazhu. Më si fill jak, prit pak, prit, silu pak. Qështë e kaloj një tjetëri për para? Qërë, unë e hinja aty i pari, edhe të një shkaju në pak najtë, dhe një vazhdojnë, edhe më qërë. Okay. Vesti një sa ke rrenë s'pas ka shku. Gud në ju mu largu, rreni që atë i gatrone punë. Dini para me e, dini mas me e shtenë. Mas rreni me dhe se ja blokoni urzi. Mas fal një mo, ej. A me grajt kjera, da? Pa, pa, graj! A, mas fal mo rrush! Apo t'ka që njeri! A me grajt, ta. Ma kallë e zemën rrush, ma kallë e shpirtin. Oh, America, my desert. Kalza kur të mrësh. Së dash një muzikë, që me kallë pak, po, në falë, po vjen shumë keq bujtë që s'ka ma shumë muzikë. A më onë e divish me tonë ty, Allah është përbleft, kuku. Edo më s'falë një shumë gjatë aksionit, jam, le rësh ty. Amerika, falem dhejtë shumë. Hajde rrë, minësë. Problem. Lak, si pas kam rëkjere qatë shpejta që shpipën ti lak. A, lak e buar për litë në shumë. A po thu që nështa... Për një dorkë në restoran, ja e zdu bac. E ho për ditë kaj burek. Ma mirë. Falemdejt shumë, bro. A në këmë është bile? Me botim, bro, no. Se me bukën apë të këmë është të një vrejët. Po thua? Pre, ju ka kalëzajone kur banitim, ju kalëzajone. Okej, na jem të ardhë, jem të ardhë. Hajde. Hajde. Erion, GG Bruda. Po, hajde. Mos bëni tim, preto pa. A jeni të bot tima? Hajde, po. Preto pa, mos bëni se i kanë një gumat. Mune mi pish gumat, pret. Erion, falemderit. Djema, s'pëdi që jam një tama shumë, vesh falemderit shumë. A dvojmë tim, ej. Ja, ka dal. Pretin përse pi kanë një gumat, jam. Farras është murit i ka dal. Lakës nuk dhja e ka i din të rrugë e ko në hervish. Në shkoa? Shko, hajde rrë. Hajde, ses, rëzikuj, mec, hec. Hajde, ma të kema për rrugë. Ardit, falim dit, Erion, Amerik, të dhja që kam jo thonë, va. Hajde, Erigot. Erion, Shaban, Kadri, Bezhet. O, na, prish, na, u kajt në ona, s'ka dhe. Allo, s'. Hin. Nisja. Nisi. Hajde, bëni leqe. Bëni leqe, e din. Hajde, njekën i mu, njekën e një neve, e din, lakë e din, what the fuck. Njekën, hajde, bom pesit bashkë edhe njerë, ka dole. Ku jeni? Qati, të shku të leqen bom ka jem, hajde. Hajde. Ka dole, rënë më sungu, të rënë. E, dil për bora të jeshtë për mahme, dil për bora të në njekë të jemë. E, din, t'kanë cysh që këllak. Ja. Kejt, janë t'ula njekë. Ajde, i blokojmë kërë të policisë, djemë. Ja, në kanë cysh, pasha, loj, në kanë cysh, ej. E din dhe ki grith. A përshkojmë për barrikot. Në kanë cysh, ej. Bëni pëtë herë. Ej, du t'mu bo bashkë edhe një herë një men, ej. Jo, ej, që sa mirë në paskanë bërë. Shkojnë edhe një herë, që t'i kukja. Shkojnë edhe një herë të legion, ej. Edhe kur të mërim aty pëllëm këtë kjerën, po shkëndovëna për tjera të kjerën, në krejtë. Po thua? Po. Hajde. Regioni, a ku? Jo, që aty kuketa, dini me shku. Kuket. Po. Hajde. Hajde shpesh. Unë e së kësha ditë, po me shku që aty. Po, jo, dakën kalu me sanë, një rjetë ju, të një. Unë e jetë sa i pari, pa jo. Se unë një një shkojnë gjallë, një një shkojnë të majtë burë, e nga të rrutë. Ajta se mirë, më sanin, mirë. A të shkojnë të vendë, që atë të vendë? I kjem pak kjerët e kadalshme, vishë mirë, shtaj të jetë. Rësh, 400 herë të thame, shkojnë të shajnë i veni i njejtë rësh. Të veni jam une. A më rëjnë të kejtë? O, une të veni jam. Ajde, më rëjnë, gata. Tre kjerë të jenë. Bruno, hajde, ka dole, rënë më sungut, ka dole, le? Banë në tim pak ma herët njës janë i. Hajde, kejt banë. Nuk mund është me lakë njërë tupin, në pasi kime. Pa ja, ti... Din një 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 këshumë, pas a gjerë, në vëzit e rronit e...
Hajde gjoni so së ndroj, unë e kjerën kam së ndroj, vi që ndrojnë. Hani delni ju paljem një meronin. E qyshu po jepni të na. Delni, delni ju dyt, e unë po voziti meronin. Se mës me ha, hajde. Të shlaj kjetët e di. Hep, hep, diko, hep. Ja zikur, nisu, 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 nisu. Prit, prit. Ik. Se pra pra mir mir, hajde, aj po, hajde. Ja shko bastina, shko bastina, hajde. Shko, shko. Gjap, gjap, gjap. O, ku shomër e kjoj? Ku shomër e që kjoj? Bravo! Amo, amo Hunger Game ku tash. Ku shat që kjoj po hina unë, hajde. Tash Hunger Game ku e! Me kon një munin ka rejt. O, me mu i ja. Kamara që le kam, ty lo kanë bi. O, në dimoni më rej mu. O, Hunger Game, ku t'ash pasha një zëtej. U dhe me barbi. Ja, ku në përstata që në borë me dollë në dryp. O, Lek, dhe të përshku mi pështu, valoj, Lek. Ej, përshku një gengë, ku të marrë një kërjetë. Hajt, edhe ej, që ku milion përët. Kusha që ke, kusha që ke të spitalin. Ej, djema, djema, rrini. Qo më fej, qo. Rrini, rrini gjallë, djema, rrini gjallë dhe pak. Qe, veç përsh... Më gudzoj një ashtu akuza. Kusha që ke që usillën, me kanë mërë jam. Ljak, ta e kanë akuzën... Ta e kanë, ta e kanë akuzën bashkëpunim... Naftum, naftum, qo të gengu na, qo. Shkoni të gengi, bashkëpunim në krim. Me kanë mëra jam unë qëto? Me bronën, me mu, me mu. Lak du t'mi djek t'a kjerë, me huk krejt. Bronën i ka kallë, di kjerë e ka... Kalëzoni kur marrë të gengi. Nisu, nisu. A jeni, a kini pështu krejta? Une jo. Une me s'mi qënë po. Jo mëre polici, jam u vëm pik. A po a... A jeni, e, Niko, Niko. Kush është me që t'ash për momentin? Une, me polici. Bono, a frejë shpi, sa t'munësh? A du në qënë të shpia pi vrasi. Hajde pi vras mi djem, hajde varrë. Jo, jo, jo të shpi, a? O, kuku, o, zët, pa pse pulla, bre, pse mongër të reqi. Ikja, kam i djemë është i kërë. Jo, ljak, se ka dali, s'tasht i vim ju pështu, o, kompira. S'tasht i vim ju pështu, o, la. Ljak, e kipim ven, ljak. Që e shuem situatën, i vrajme dhe ditën e mirë. A pëtën? Kalzoni kur marrë, do në, do në. Ja, ja, s... O, Bruno. Kush ka ikë gjem sigur, ha du të gjenu. Bredë, që qenë ato armës njësë. Une, une ku mikë. Edhe ku shumit? Une, edhe rrushu. A një ajde një bashkë. Kung? Une jam te... Jam të... Jo, Arjen, jo. Jo, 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 nuk kom punën e mama ata, kur? Nuk kom punën e mama ata. Tashët e mas, unë jam vetu në këtë server qati. Amo, ma mi është shtu sësa... O, ma ka shpërthi gumën. Kanë mi zonë. Ta ka shpër t'i gumën a që po vim, që që që. Me dojnë me vra, mëre. Jo, jo, më se vroj! E, priti pu ikmi të të katër, të ejtë. Hatë pu ikmi na, ku shenë shtatë e gjengi. No, kajtë në, nële. Ka, ka. E, ku shenë shtatë e gjengi. Mu, mu e lokët, në kam pikë tre patrola. Tash, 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 rrësh, tash t'i vimet një murë, shpret të caber. Vish që është drejtë, o ikë. Që të një Po menej që okonë shumë, shumë i mirë. Mi që jem gazë, drejtë, për mi 150 euro, shumë bëjmë të. Kujene, kujene! Ajta që jam të isi... Qese është kanë asilët kjeri pa. Kujene, od jam! Unë jam te kjo... Gengi kuj kena pos ma erë, tordë. A i tordë të gengi? Ama që shme ju ndimu u bektive? Nesë dhe se mas nesë ti... Op, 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 op! Kushe këta? Unë e pajta dhe Bruno. Me që t'kjerë t'kusha? Ani bravo Lak, si së narod bilit direk, kështu me na pa myt! Ku jetu shku me? Qe Lak, ka kop në WC shtu? Milion përët Lak! Dhe jam tërët dhe gengjo! Ani ka dole, së tash një mujmë! Ngo! A të përët një gengjo! Ajde, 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 aj Unë e ofër gengut jam. Ka dolle, roni e nëzirë bën vintërsh, ka dolle. Jo mi vra, jo. Vala po vrimo. Që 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 do t'i lakë? Ja, për pësë pa mojësha, unë e s'po mojë me shti sen. Po kur gjonë, tu i s'kena vedhë na. Kontrollon. Lakë, shtinë në kërë tonë, lakë. Po s'bën bre, lakë, minis të 5.000. Po s'bën dërë në s'kërë tonë. 5 patrola, lakë. Ku shove qaj lakë ta vra. Lakë, dirë ti. Tu Të shpia jona? Ne, kojte në onën, prit lak. Ua, ma staj bjerë këto a thi! Ik lak?
Se më bete e përdo. Nërë, a mi gjuj. Qele, qele shpejt. Ej, edhe unë jam të artë aki. Mu të gjuj, unë i mërën e një budal. Far gang with you, pej. Unë e vesh nja e kam, ej, vesh një policë e kam. Ja, bella. Snish, një kam, hajde. Skuje, snish. Ani, ani, shpi gjuj, veç të shumë që përdo një me zë gjithë. Snish, nish pak. Hajde të unë, snish tja po, që këti një mëj. Ka nuk gati, ka nuk gati, pesë. Hajde tone, çe shkë, shkë, shkë. Çe kë, jo, jo, çe ti ke? Politikë keni jashtë. Çe nisën? Politikë keni jashtë. Moj bre, jo, të snisit pia, të snisit e ta pret këtu. Jo, jo, këtë ja. Ja, ai policia te dera ju me parë bon. Ej, ej, o te, o ka si mart, shumë asfalti. Snis. Rrish atje. Ku me të rën? Po, ti pështove këtu me mia ungul, a? Po, ju më po nuk duni më, po pa fa fa. Përshëndetje. Ku me të rën? Çe është më shumë? Ma ti bëmau ni kërkush që bëni më, bo çka të bën. Unë jam shtëpia, shtëpia. Vetëm lak, vetëm lak. E pas fatra. Vetëm lak, pret na, pret na lak. Jo, pres se duhet më shtin kerr ata dyshish, o, so, bo, kerr je maraki. Ke policia, ke policia. A, shefi kësaj. Ke policia. Kush? Bën, na vazhdo. Mos i njëk, ha, i do. Ja, tani më ndihmua ajo. A. Njekë, njekë. Snis, shefu, snis, po është zotën, shef. Njekë, njekë, jashtë kokë duam fizionitin, lak. Ja, jashtë, mos te bojmë lak tash ti, mos te brojmë. Jo, lak. Ndale pak shpejtësinë, erdhën, ndale. O lak, ma me pavozi ti më rënë se unë. A jeni për mas mua, jeni për mas. Po, po, ka dalë, ngadal sa pak, ngadal sa. Ej, unë jam për mi shtëpi, kur thoni më gjujti gjuj. Jo, unë tash mos më gjuj. Tani, helbet lak, helbet. Ma më malo, kolo, kë, pë, pë, jo më gjujt, jo. Ma. A gjujtë na? Hepni, hepni, hepni. Jo, jo, s'kan gjujt, jo, po loku do i kene gjujt. Ka dalja, ka dalja, ka dalja. Laka po vëziti? Po mbro. Hajde. Mo, mo, mo! A zda është ta bre. Qa bone, më zbone në i gjest. Ceva penal. A... Shko ma sëri. Kur gjo? Uj, shuj se i sela, s'po din ka me shku. Shko lak të poshtin shku djata, sa, jo. Hajde, hyp, hyp! Koko, o, nalë, bota. Uuuu, ta si bo pa nuk... NESKO! Nalëron qëtu, ta shtja i vjen, del pikirit. Njak, një patrolla kena po ik, mi pak a pja kërsas me që ti. A, një lak, hajt. Ska nuk... Kërri, ka uftu opja dina, përshaj, ma, sa për një të ka shkun. Ju ka uftu opja, pak, hajt. Hajt, të vrani që për njësë atë një ikim të bërë. Veç njo, veç njo e ka. Nalë shpecien, nalë... Une nuk isha thonë me vrani. Pebinja të gengo, e vran. Bënë, mas një të fullë, mos ishtë të. Mas të parë, zërë, Allah. Ika, djem, ika, ika. Bra, a ike krejta? Po, po, kejti ika, sëm ka. Ollak, mora du mu me vratë që këtë të bënë, ose... Jo... O, s'kam qish me, që s'kam qish me, ke kam gëmë në shpërën. Ka të zana ku jirë, rosh në avim. Që të gengu që të ofër. Ani këtheu të gengu rënë edhe herë. Jo me gjujtë, s'ka me gjujtë, me vratë jo. Ama kim më dikton se e kam gëmë në shpërthime. S'ka lidhe, një të tarë masim. Në nëzofshin krejt, në nëzojn krejt. Polis, një polis para dyrve të gengu tash, djemë. Ska lidhje. Unalë, unalë, marë unalë. Ani më letë nëllet. Shka ti poshtë aty kështë jetu pi cigare dhe... Marë ma altin dojë, djemë. Nja ka smunesh me ekti altina. Ti polis, më ngollë. Nja, jam stanin, se shtash të tojmë bëna, ish pëstanin. Te ke smundit e kapi më ropë një polis, apë din? Bolja këtat... Na pi mali, djemë atë mëj. Ku jenu, ej, te gengë jam mëna. Po, qysh mërë, parso, po, Allah. Hajde që një rrugës, hajde rrugës, vazhdo të drejt. Një me ljopin, ja. Një me ljopin, ka e kem? Mu shli un 5 patrolla, ko, ko. Ko, 5 patrolla, ula. Me mu, me mu, ljopin. Që, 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 bënë, e, që, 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 që. Jo, ljup, pre burë qëtu. Hajde bojmë barikot, dikone dhe ditën e mirë. A je që këj? A tipi me ti? E din, e din. A tipi me ti, lak? Po, hec, hec, hec. Që këj kante ti, ome. Putja të bosh, dika, a ju zguzohet kjo? Ja se s'po bajke. Tes, tes, tes. Hy përre! S'bajka! O, mi, mi, bra, bra, pështume. Tes, tes. Pështume, da. S'bajke me ju. Hajde se pështume, më stani mësh. Oj, ik, oj, ljo. Qa kamer e ty... Ljo, pa, kështu ljo. Qa kamer e ty të vraj, qa kamer kë... Jo, kë budava qka. Jo. O, ljo, njërja qka. Qa, o, budava njërja, qka punë atina. Qte shka bo boj, qte shka bo boj. Kënë nevoj për ndim. A bom 54 kjurë, e rjen, jo bruta. Qërë lak, qërë gëtëm në që vëdikë muajtë, pëtë. Ljetë në i shpërthejnë, lak, kanë drejtë. A mund qërë, nëse asinu në da luftojme të. Nëse është gjendja shumë rëzikshme. Jo, ti me qitë asë në lufton, se këta dhejet jo. Po dhe dhejet, në tërë. Jo, jo, po i rrasim dhe ikim, ola. Shpia të shpia se do ne, na e na pimali të
Na o shmir dikun më mdea, Allah. A i kem pështu bile që ato pare, s'nishin, nis'nishin më... A ta vratu në një polis, shtu nga dhe nga polis, ta vratu. Ma be pat, ja u heki qafe la. Bo bre budalo që me ardha ata të shpia jonë aty, a i e budal bre bëna. Si jam të shpia, s'kesh të shpia bele. Ma be lak, e di që i e gëllak, e di që i rëzikshem. Ves 2 minuta, mos fëll. Ki nevoj me vra kërkon. Mu ishim, s'ki nevoj lak, mu ishim një ik, si burrat ju iki, mos mu ishim, hajt. Ja, ja. Ti me palak. Qa me palak? Shkall me nanzon. Lak, let nanzon, qa me palak? Palak, ta po i minus denim fyp. Lak, gjuj, te shof shvetën që je që që munesh me bonaj, se në gjuj. Për në të shpija, se të anë e dhe lufton. Nuk të në shojnë, lak, u kjena. Ja, fajvem nuk bën, bro, se kjo është me... E të se mund është mi asin e lak se këta shkojnë shpejt, më sarra. A, ti shkon levizja si kur në 5 star, a di se maknesi s'kish posa. Që ka qitë për këtë kërë në basen? Gjema, kjerët, kjerët du t'mi hek, s'niq. Kukula, kanë... S'niq, vish ti më zdek. Shna, shna. Koko. S'ni zvishtir rina gjall, s'ni që këjt party. Go bloku, në bloku, në bloku, rën, hajde. Ta shë ata t'u jep shpet. Ngullin dika. Ja, zët. Në në shkajt e s'ni që shte e rrë. Ruma një s'ni që se... Uj, doktere dhe deka. Pe s'ni që, ku je? Që mërë deka? Bazen. Nuk um qiti kur gjon që jam të dek. Bret, kuj e, aki qak dhe vje? Rën, një gom në rën, shko te, a din ku kime shkullet? Te ura atje ku është e ngushtica, pëtin? A ty mund është ti me hik të smujnë? Te kam i dhe të tjetën. Haj. Por në bëthen, në kërë. Për ku shkaj tjetë e barën? Nga ku du shkore? E që shmet morë në ashtë ty? Me kërë e me. Banë vesh kërë edhe në kërë. E pëse më një qa shumë palilja, shumë qitë që... U, lak, i kësë në e shpërtejnë gumë ata, shlak! A, lak! A, na, u kajtë në unë, lak! Ja, ma, ata, shumë më të kam i bërë të të dhikë. A, më në shpërtejnë kërë jenë shpejtë, e rëzëllohë, në të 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 në Kur delej 3.0 qati ka me kon levizja e kjerëve shumë e mirë. Kupu, qëj. A do ne i me luftuar, marrëm jo. Të vinë. Jo. Këm ma shkojnë bakë, të ty kanë dy vajzë. Lakin ti shumë, sa. Mësë... Kam nëjsh për ty guma të rëmë, nësë arra. Me fëtira. Që sa mirë, ej. Shumë palis të fort, a? Kësë polis i masë. Kukullak! Që ati ungullim! Ta, ja, ungullim. Olak, ja do të me bo luft, me këta ja s'ka, olak. Bëni be shpija, bëni. Bëni sa e në bëzë. Shuj, veç pak. Këtu më në vi më sni që të shpia dhe bëni një të shpia, ec. Shkolla këta e veni nuk i qka me bo, mëllet. A, unë gullim. Së ne shna pin kohë dhe rrinë. A, unë gullim. Qa ti dojmë unë gullim? Qa dhe së nëshë, të kërë. Po që me prita dhe të ura ku hip në këtë orën. A vëdhe me ndru kërë dhe njo. Ja, jes, nish, ja, ja, mës të tërpoj mas na, mës nish, mjaftu shumë është kjo. O, të zotni. Valoj, policia pëm pëlqenjë fërë, të kallë zëjdej. No, kajt nona. Ja, angrën la, jo. Aaaa, nooo, na! O, no, kajt nona. Me, qëllë! O, së është për dy veta. Erda, lak, erda! Na,
Lek për zote, lek shum! Lek! Yes! Ik një asë në që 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 në O, ej, a di shka? Këtheu të kjeri këve patem. Këtheu të kjeri këve patem, lak. A, jo, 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 s'pa. Jo, jo, une mos. O, na pëshina, na qati. O, na pështova, pështova. Djem, mene një kjeri kushe dhe adi. Po dore me luft. Qa, pret, pret s'niqin ta pret s'pitaj. Nuk ka nevoj luft, oj zemër. O, lak, shti burg, no, ja, koj. A luftova? Po, jo, po. E, më në të unë i kam por, por, të më... Kujeni, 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 Hai. Hep, hep dikush, hep dikush, hep dikush. Hep. A di këtu punon, a di këtu, a di këtu. Eca, on eca. A di këtu ne punon. Kapitali, kapitali. Oh, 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 oh. Dar ti, pe, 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 pe. Eca, eva, eva, eva. Hajde pas. Ec, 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 mos tash përthej këtej, ec. Rën ti ajë mirë lak. A ti bllokoj vakta, ikni, ikni. Oh, iki bruno, oh, çish më pështu më këtë fat syrri tash. Oh, vetë edhe dy, vetë edhe dy kem. Bruno, në autostradë. Në autostradë. Valla shoti aksion ma të fort ma t'i s'ke mbo, ha? Sova une lak një motor i pi... Haj lak ikni, s'ka lijit te kes mundi t'u në Himburg edhe ditën e mirë, hajt! A pi qojmë shti dikon me t'ne... Jo, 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 se... One, one mbush kam hipa, më në... Djem, kafe, djem! Ko, ko, probleme kem, valloj! Probleme kem! Dart Ari, ti hift nëns! Qa mi thonë qatë i këtina tjetër, oh. Kalë zëmni. Nale vetë ure, zëtni. Zëtni. Me njerë. Të doni na indinë. Qa mi thonë qatë i atina, hajtë. Oron, oron. U lëtëm. Jebë. Qa dhe, të ne honga ikni, ikni. A hongre dhe ka, edhe na hongre. Dujta. A po veni me të kështë. Hongre, hongre, edhe na. Kujene, kujene, kujene. O ka na asine. Ku jene be, ku jene në vinë timu mo. Jo, më sajtë një moheq, mu ishim ju i këshin e mi, mës mu ishim... Me përdo të tëjzer, shkau për ishim, këtëzoj. Zje, zje dhja fund dhe tash me lukte. Ja, ja, më shumë të një tash, i këni. Shme la me kështu kejtë. Bruno? Bruno? Ka? What? A ju i kja? Pa shalojnë, ajde, ajde! Shko? Ko, ko, bre. Ljak, një kom diqka. Afro offer një parkingu ku ka shumë kjerë, e ka kuptën? Vesh pak, njështë. Një kom, afro offer një parkingu që ka shumë kjerë, edhe dalim ndohem dytë, tja ne u këni, a budin? E, shko të megamolli, të megamolli, brut, të megamolli. Qëtë papike, qëtë papike. Nalë, vesh pak, hajde. Aron, mirë, ta bonë me qëmë. Nja ka lalli ku ofshu një polet dhe se nga knashen. Kom hi mbushën, ato veç juve ju një këshë. Pare une një skuter i pizë, së mund ndalë, bashkë dhe unë që diku kjerë. Lek që ka shumë kjerë, edin ti, edhe, edhe nga nga nga, putin. Oh, oh, në ona e ma si kjerë s'to koka bre. O, Darda, atë bim? Jo, jo, i. Me shëndanje. Jo. Laka, kam një ide. Aj, Laka. Me një pekcin u i Laka? Qëtë ma pikën ku kini kësipin bazant, ku i kini hikë me motora. A kësejmë nu i Laka, që akojmë në onën? Ha? A di shabon i Laka. Es, Laka, kësejmë ui. O, Laka. Se një ju, unë ju pres në ato në ujet. Hajt, hajt. Që për shkoj? Më së vëtë vësh. Es, Laka, kësejmë ui. Si një anije, ku ju kuon kontinjerët... Ua, ku trena o kam bo? Ku ju kuon kontinjerët në highlight, lak, qa ty hajde? Nuk mu i lak, në kam bloku, o, Bruno, bre, pa t'i shka, bre. Dhe një ashtë me dorkat. Ua, qa ki bo? Qa bo në mre? A je budol, lak, a? Kam, qa, lak? Lak, a je budol? O, zëti mali, gjujti njeri, polici! Ej!
Ja, ilahe illallah, Muhammed Resulallah, ej mërë Allah, o zët! O kuku! Ku është, ku është, ku është, ku është? E Allah të gjëtë të zazë, e një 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 O, për se ta du t'metoj, t'je e kusi e budal! Për që nërë, vava loj, lak, su një t'je e budal, lak, për që sa du t'metoj, t'ju n'geng, lak! Pas, nis, e, a ti qësh veç i gjuj ti, pa m'kallzu mu e qëj! A, lak, ma s'mësha e që. Sërën qa vëdhën lëk i gengur. Hajde përbojnë më rikët të gjemë, kërën kanë gjuj t'ja baka bak. O, deshta me këty qati, po këj ljop. Këj ljop se policia në shiz gudzojnë me përdojnë të izerin. Nuk kanë qysh me të rokë qati, a e ka kuptën? Po kjo po dal! Merë një perimetr me vetura, merë një perimetr, cikur në 10 natë nish. Qysh banë vetura, perimetr. Ja, ba ja ka kajt, nonën që t'ja ka kajt, nonën ja ka kajt që t'ja. E pëse zdojt me ikmën kom, këj ljop. Po po dal, bu njerim gjujti. Po ku qëpa polit zë ja hongë shua zemrën. Më kinaqë në qëta polit, ku ku njerë se kom ja obo një akshen tjetër kret. A lak e aty 7 sahat, a një të shpia luftojnë? O lak, zbën luft, e po dal lak. Ma bre lak, ma nuk ban bre lak luft. Kja e normal bre lak. Në shpërthajnë gumët edhe hajt, nuk ban luft. Kjoooo. Ose ta një kërkan pa prom këtë perimetr. O lona je. O për të ma kanë gullë. Snish, a kam pështu parët, snish. Lak, e kom një ide me ju ndimu lak. Jo lak. Mos gabon. Jo lak. Jo jo lak, ka përfundu, ik. Sa katojnë lak. Parët bro në i ka. Ka përfundu lak. Mos gjuj, në lezjarë. O, rrush. Mos gjuni moj. Po shalojna, po. E, e, snish. Jo, jo. Snish, na vin me blekot kakira a fure sene. O, vë vlok. Ti mi do mune edhe me mësuj edhe shburë bro në parë. Vetra, Alla njesin të smut, bërshë që abën ljopa, qërë ej, qërë burë që abën njeri, ej. Qërë burë rjen njeri stream sniper, që shka boni ju hini policëve, mani bre se zban. Ebe. Mani mërë shka boni njeri, haj kuku. Lejdi mërë është daj? O jo mën hini me kerë policit, i hini me kerë, kështu. Ip, zharavi boni kretë, jas shift, por dha në onën. Mani mërë se zban. Kuuu, në ona jeme. Rënë, Rona ki pështu e? Jo. Smith? Sa të një bërë allë i jod, po. Ku i e? Ku e? Që të shku të gengë. A, po ven me mërë që të kam dek. U, la, kryhën ja ku më qa. A dek, ha? Jo, 3 minuta. Ajde, ajde, zë, kja, përdo. Kerri Darden, o Ron! Ha? Es mene Kerri Darden edhe i kjo, la. Qa, një sekund, sërri. Smith? Ku i një? Ha? Ku i e? Barsa. Ja, mu mësë mba Kerri lak, mu Mu më zgabon. Muja, mu më zgabon me mollak, se ushtar një unë ja ka prish. Jo e kini kry sistemi lak, ti ditën e mirë. Vazhdo. Unë është përzina mo. Mu zgabon më përzina mo, as ti as një unë ish, mo ish. U lak, tresht, dy polica me shotgun lak i imita. Lak, unë e di që e fort lak, po. Dion, hëp, hëp. Sona të gjengi, hëp, shpejt, ik, ik, pito, ik. U ku për i rëzikështë të rëshu polici. Ej, o rësh, o rësh. Kusha mërë e qikë. Bas, jep janë dime në pashë ati polici se e ka njoni pëdinti. Pa, loko, dullë mërë. Ah, mas një mërë. Dullë se e ka të polioftojnë. Drak. Njeman, falni që shava, po nuk kom që ka me bose, këtu e nerva. Këtu njëherë dali nervat. Nja, ka me kap në anaj polici, nja. Ka përfundu puna jeme. Ja, ja, ka përfundu puna jeme, o kry. Shkoj e marr e maj. Hajde me fal, mani ose ti pres. Hajde se pa. Jem nuk van me tepru se 300 kera i kemë ndruan. Bile ato çajo apo kupton shumë. Hajde, shtom ç'të bë. Ai të dëgjoj. A mo le pse i vrojtë ti? Ku i vrojtë? Rrugës të vrojtë ka katër. Pse shkoj? Edhe një herë, ti s'pak më sfal. Ka me vetura bra, oj njësi. Ku e ditë se ku jam? Vim vjen kom ka kont. Ka kont. Këra rrush po. Po ja lëçik me medikament? Jo. Po filloj me të aplikun Bona Ome që kalzo ma bankojës që të igraj Qepet që du të kjo Të duqa unë e si qep
Manan, e keni sherin. Dje ma na falni që shoj ka her po u bo situata që shtu, s'kom qka me mo. Lek, ju hini njeri me kerra. Na hini njeri me kerra, burre boni më t'punin krejt. Unë zakonisht ku shoj që si raste, unë e menoj pa lidhja, pëdin. Policia ka pak të kemë krejt. Statusin jesi? Po një vojt gjem. Zajt kadar. Po nuk që kam i t'ma. Ka palu njojnje qëtë, kusha që ke të arë me kërën? Ate ka dole? Në të majtë, në të majtë, në të majtë, rësh, a kusha që ke? A të vjo në e se më parë. Ka qëtë të që ke rritë, ka qëtë qëtë në bërë, drejtë. Ja, ja, në drejtë, gullim zë drejtë. Shko që e tikton, bushke të gjejtë. Edhe rushi. A kërë e sen që më në shumë lëndu mu? Jo. A në diska e pas keni... Vesh më në sh me kontrolu, se nuk e di sak. Në regull, orën cilat mune me më lëndu mu do t'me li largu për i tru, për qa është sigurisht jam, i prangu se për këtë me me di arrestu. Ok, 23. E koptushme. Vazhdojnë me prangrime në personave cilë ti kemi marrë. Të fort qësa për i qëtë, shumë. Shumë të fort, shumë, shumë. Jo, be lëk, dy veta me shotgunë me... O, lëk, bërë më si akoj në onën, lëk, se ty t'pova në majet kuzmit atje i kënë zonë këta si kryma, po lejë më s'fëll pali dhe lëk. U, valla ju më knat, lëk. Pe di, lëk, se ajo, është t'i vroj edhe onë, e ki po ledin një ditë këtë rushin e vogël. Qa ju ka bo atje në Albanian? Ma tje, s'ka, Bono, Bruno, ti je kokra e budalës, lak. Ku ki po, lak, nikom. Ku ki po me të pështet njeri për ziti, 6 vet, edhe me nëzir, alti, lak. Lak, më shkoj që në e ramos, së mëj shabë mi pa, heç, kur qysh. Plus, parë t'i ka pas, krej. Ko, po. Horosh, horosh, horosh. Dhe shpak, më s'falni. Bruno, ke po parë. Bruno, kanë zonë e lëtuja. Nuk avokat, në qytet, qytet e sigur. Bruno, Bruno! Djema! Bane një mërë subscribe mërë, marrë mërë ju kuf mërë. Mi mërën kejt. Marrë mërë ju kuf mërë. Jështë që tjera t'jam për procese, vazhdo në 19 e marrë biti. Tjera t'jë si vazhdo një 10-24 dhe 8. Nuk ka nevoj 5-4 si vazhdo në... Hajte, hajte, se e kem thuj rekordin sot, ja kem kajt nonën. Ma mërë qati, qysh mërë se bani subscribe. Live stream ma të fort s'keni ku me pa. Par timingi. Dhe për fundimi i kriminerave Doket sot kem thyre kërt që kush mërinë s'qati më zgabofsha. A është e vërtet? Doket i kompa njerë 3000. A kjidhim t'i qka që do t'me qëshu për... Ja, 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 në regull jem zëtëri, komplet në regull jem. Në regull. Sa jenë konë 3500? Ja, bre. Ale? Ejo. Pak kom probleme me sy, po... Po, ta shti regulloj. Okej. Po është zotën 3.5 ke në kona. Nuk o që se meritaj, qati, nuk o që se meritaj, a? Më ne meritaj edhe ma shumë. Më thuj pa hire, kësë. Hajde, bërë që një vëndu. E ndërëm, nëse nuk prish mundu në me të godit me tejz... Po, po, së është problem, hesh. Për me ti regulloj sytë. Ej, sytë si kam një shumë regulloj. Një sekund. Qa Do t'i bëllet si t'i ka t'i shmë regullaj. Ka ki bëllet t'i veran? Kur që hesht t'i be? Njërë. O, djem, njërës jenë metë nga se vera nena për shkak se kanë ble kere, kanë ble sene edhe nuk po mujnë t'ashti me dalë. A po afrashtu, indërëm? Nuk po mujnë, nuk po mujnë me levi. Dyrë sa veta janë server edhe këtu bol kolak. Po edhe këtu 60 veta në serverin qati. Së në zanë ma shumë... Nuk në zanë ma shumë serveri djemë. Djemë, për ata dalin t'hinë, ku dojnë t'lujnë, ku t'i venim atë mirë. Na lujmë qëtun, ku t'u me lujtë me neve... Po, që ashtu? Ku është dë marrë me lujtë me neve, qëtun a kini... Ta ketë ma mirë t'i venit lujnë qëtë. Neve t'a të ngorë në vëzë majnë të fanë. Me muskullin kë, e ki hënda i di edhe ma jep. Sa dit jenë borg, nuk e di. 300 dit. Që shko emrin, që ku i kini atje të blokum atje qatin në... Blokum? Po dhe në pin. Pin, pin. Pin, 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 blokum. Blokum. Pilotirit nga syri, kur ti se shikon. Kur bënd? Red valo. Kur ti dhem të duar, të lutë më dhe sa. A ke gjujtë
Jo, drejtimi të policisë. Jo. Cili e ka në shoferi personi tjetër, po? Ai. Në rregull, se kemi pa që është një armë drejtun drejtimin tonë, ata kanë drejtimin. Ai, ai, ai ka bërë këtë zezat. Ai ka bërë krimin, ai ka bërë planin. Unë fal, unë sfinjo, unë sfinjo këto kushan. Unë rasti shumë çillua atë, po nuk jam vetë hiç, zoti. Kam vetë edhe nuk është vetë që ka gjuajt me pistolet aty. Nuk jam vetë hiç se çfarë po ndodh këtu me mua, se jam i lehtë në këtu. Po, po. Vishte shë sa, a ma kini bune i subscribe sët. Ja. Ska subscribe sët, livestream njesër ska. Ma mi mësme bo live. Mësme konë gjendje një subscribe, ma bo njerë. Nuk më ka bo puna vaki qati. Dhe më ka shtjerë zoni të bërtit. Marrë e koftë. U bëklu, a? U bëklu. Më falë, a keni farë duski? Dusk? A keni në i mall me hangre? Mall, a? Në i mall, në i kivi. Kem t'i shkapitinë? Kivi. Me më në i kivi qëtu. Kivi po lypa? Ani, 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 ani. Aze kivi ka medalja ti, kimi po ka dy kivi, sa hërt ullesh. Mi kivi, dy kivi. A, lak me ty me një thopë më do kërka dy kivi. E, lak, he ke dropi vështiku, a? Mëse ki bloku vështikut. Lak me ty me një thopë më do kërka me mështi. Po kret, lak që ta video me bo ish konfort. A jetëm dhe gjutë e drum? Valaj, pa. Po ndërë. Ela me postu. Po do një problem. Ja, së shtë dhe. Atërë, po villoj me leximin e akuzave tua. Hajde. Qa pas kom bo, se s'pëtesha. Je i dishtë shumë për vjetet, po amë për kitna. Po, bo ma më qiti për serveret. Po, ma më qiti për serveret. Si më kur? Si më kur, bëna? Ku kam bo kështu? Ja, ti. Qa kjo time out? Ku, ku... Ja, unë e si. Për një me që ka ndodh? Ban, lak. Ja, ja, më s'ka bo dikush dasa që i vjen kja. Pa, pa, pa. I, ban, që rronit e që t'ka ban. Ej, u boklu, ej. U boklu. Boklu. U boklu. U boklu. Pem sëshit, pem sëshit. Eke, lërgë vishnikin, ej. Lërgë vushtikut, pak, lërgë duhe për vushtikut. Sa pare, mare mi morë në ty. Das kanë më djema, das. Allah, ta dënima, qysh. Sne, kam atë sni që gabimin më të madh, shka e ka bo që mi ka dhonë mu parë në spital. O jo, se s'ti ke parë t'hish. Se, o jo, o jo, parët mi bini aty se m'vynë për bloklime, që shkja ja. Bruno ja ban parët punon në rona, shka ka këtu? O lukim në sëri kur t'i se shikon. Sa dit për jale a fat? Qysh? Ja, bro, në këtu s'ka faj, heq. Qysh më sa dit? Për me t'i parët. Aha, parët me këte një thill. Ky mërë, pëse unë? Jo, jo, unë e ja. Tesnish, temi kisnish, temi kisnish parët. Jo, temi ka dhonë mu parët. Ja, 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 temi ki dhonë mu parët, gabim shka bonën, që jini në spital. E mu që më konfiskun policion, s'ka ma t'i parët. E mërë, kreti pas ka pashit, njerës, kreti njerës, pas ka pashit. Unë e ja dhash parët me Novas në spital në hupin, da të kreti sejnë, për qatë. Ja, për ku me, e pse, qysh me Novas, në që? Po, a hupin kur tës? Po, tësë, ja, tësë dash me mi dhonë ish mu parët. Vesh me që ajo ambulanta t'i pështon, ndryshet hupin. Ja, në ka e dosë në servej, në ja do sa do personte ti do ta nonën goj kush po çati ni gamni është e vërtet se kaç kompadro duhet mu do serveri ndryshe nuk nalet suksesi çati ha ndryshe nuk nalet suksesi veç me dosje po nuk kam çka më bëu kam qelluj fort me dosjen polici o e çati u po alhamdulillah alhamdulillah kjo vjen veç pe zotit po çka vjen pe zotit ta tjerët veç mujnë me nakshyrë. Yes. Mujnë mu munu, mujnë me provu, mujnë me gjithë shka me bo, po bati hava. Jarko, vësë visnikin, e? A 20 euro në mujnë për ju dhimen, jo, nuk është ta e sen ca 20 euro. Jak shafrojnë si të krytë vejshive na?
O kanë ato si zelen. A kanë ato si zelen. Kime pishur, kime pishur. Jo me nuk ka shumë dhe ishë burë. Kime mon goj. Shuj e, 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 djema, djema. Si të përni. Ash goja. Njëri flisht. Djema ku del servej 3.0, jo që najsen. Po që ato kanë më munu me Black Look shumë për shkak se ka me konë te për i mirë. Po aty këqyrim, këqyrim e kapim farë që shpujthojnë që tina farë hosti pak matë mirë diçka. E aty mui me bo najsen tjetër. Qërë qati, një gomni me vëmendje shtu krejt nëse bën. A bënë vish një minut me vëmendje me më shiku qati. A ka nëj kush steam për juve mëra, joa. A i ka met nëj kuj steam, ja, joa. A i ka met nëj kuj steam i qati, ja, joa, poa. Wow. Qërë, krejt me ma përdor. Ja, gent, ka gjasa që mos për transferona dika tjetër, abdin, apet. Edhe një live stream tjetër. Se për shkak se live streamat që i bëjë në këto, live streamat që i bëjnë YouTube, kom qef mi bo live streamat që si kam po kur hesh njerës, të më kuptën. Që më konek që akum bo në ajku ku. Qati, mundësisht me ma kliku që to edhe me përdor kodin e dardit për shkak se minimani shumë, është problemi se duhet, më s'fali një bërë kushtë të full? Për shkak se duhet me kon level, vish pak t'inol. Se bëdhe ova këtu, duka gjasa. O, Rusha ka fol me shpiz nukët. A, në Rusha një fol me stanin. Për shkak se djema, o problemi këtu, duhet me kon level një ma përdor kodin, pra të rastu e shumica, nuk po mujnë ma përdor për shkak se si kanë stimat level, a bëdhen level një, po qofë se mundin ma përdor kodin, e shkon perfekt. Që djema, si ka të shtunën ose dilën. Nëse mundën i qati mi, nëse jo, apet shnash, kur gjo kërkujnë, apë dini. Së për dija mi afutu dhe një dyloj që së go sante, e më bo gashen për nesër, në i plan të bukur. El, kësi mojnë e libe, danke shën, filen danke, hësish, vilkome njët majnë kanal. Mala, mu po më doke që du me lujt në i lujnë të që. Jema, që të s'ma përdore kush kodin e pranoj, që njoni ma përdori, falim deq shumë. A ma une përson të mos po hinë se njesem duhet më organizua pet një plan tjetër, një plan që do t'ju knojsh gjithë juve. Pra të arsye une në YouTube-ën du me përdore për planet jashtë zakonshme. Janë trovo nuk himo, trovo ka përfundu. E kom, une se e ki level një përdore ma kodin, bre. Nuk e ki shumë problem. Qati, po mdo këtë, Albëz, falemdejt shumë bruda. Shpresoj që son të djema me që të live streamin që e kemi bo, jeni knosh. One po shpresoj që ju jeni knosh, qati. Po shpresoj që jeni knosh. One për vetim knosh tepër. Kështu që nesër, a pet kom i afut ose mas nesër, të njëjtin sistem, qati. Me kom, djema nuk është kam intereson kush është live, në mëse shkru një në qatë temin kush është live e kush është live. Se asë mu kërë kush të kam arrosfërt. Nesër jemi me aksion tjetër, unë jem live që të qelë një dy lujtë se se godu mi lujtë, qërë. Edhe një live du me bo për një dy orë në Twitch. Hajde, ju pres, respekte bruda, respekte. Ka me pas aksion edhe matë mira, kush gjosin këto aksion e ishë. Jema jem live aty për një 2 minuta, kështu që shihemi në Twitch për pak. Kis.